أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. والله عزت اندرشم فلمش فلم درم الله عز وجل i cili në ngriti dhe në lartësoj dhe në ndaloj nga shumë krijesët e ti, në pasuroj me fe të vetme të pranuar tek ai dhe në dërgoj i pejgamber. Ku Allahu Azza wa Jall në këtë libër në mësoj çdo sen që njeriun e ban me nder dhe krenar, në lartësoj dhe në daloj nga krijesat jo njerëzore, ku na zbukuroi Allahu Azza wa Jall në këtë dunja me petka dhe veshje. Për atë sot me emrin Allahut Azza wa Jall do të ndalmi me temën pse u pengon mbulesa, duke lutë Allahun Azza wa Jall që Allahu të na ban krenar me dinin të vetëm të pranuar tek ai. Ska dishim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na paralajmëroi para shumë viteve që Islami do dobësohet në mesin e umetit të tij. Ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Yudrasul Islamu kama yudrasul washyu thawb. Ka për të dobësu dhe për të vjetru Islami tek umeti i tij siç dobësohet ngjyrat e këmishës apo siç vjetrohen petkët. Sa dobësohet dini Allahut Azza wa Jall, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, derisa jetojnë disa njerëz që pretendojnë se janë muslimanë, me gjitha ta nuk kanë haber, nuk din as për agjerimin se çka është. Nuk din as për namaz, nuk din as për haqë e as për lëmosh. Po ashtë në thot për nga meri sallallahu alaihi sallam: Letën kodan në ura li islami urwatën urwa. Ta do të pësohet dini Allahut Azza wa Jall dhe do të zgjidhet si kur nije që zgjidhet nije pas nije. Sër që zgjidhet një nije, thot njerëz do të kapën për nijen që vion. E para nije që zgjidhet, thot për nga meri Allahut, është namaz. E nija fundit të gjikuarit me dinin Allahut Azza wa Jall. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon dhe thot: Bada al-islamu ghariba wa sayaudu kama bada fatuba lil-ghuraba. Islami ka fillu jabanji i vetmuar dhe nuk rikthehet Islami dini Allahut vetëm ditën kur do të jetojnë disa njerëz të vetmuar jabanxhi në Islamin e tyre. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam:
Fetuba lil ghuraba. I lumt atyre që janë pak dallohen nga shumica. E pyetën pejgamberin Allahu dhe i than: Qila wa man il ghuraba? Kush janë ata yabanji? Tha pejgamberi Allahut: Alladhina yuslihuna 'inda fasadin nas. Ata që përmisojnë kur njerëz prishën. Me një transmetim thot pejgamberi Allahut: Të vetëmuar janë unasun salihun, thi unasin suin këthir. Njerës të mirë në mesin e shumicës njerëzve të këshin. Men jasihi me këtheru mimmen ju ti ohum. Ato që i bojnë më katë Allahut janë shumë a shumë se sa ata që përpichen të knaqin Allahut. Të thot për jamiri Allahut me një transmitim: Men ju bëgjidohum e këtheru mimmen ju hibbohum. Të vetëmuar jabanji ghuraba janë ata që jetojnë me një zaman, me një ko, kur shumica i kritikon dhe ju rren, pakica është që i mbëron dhe i don. Gjithashtu thot për jamiri sallallahu alaihi wasallam: Jeti ala nasi zaman. Ka me arë një kohë për njerëz. E sabiru fi ala dini. Kel kabi aldi ala lgjemar. Ka me arë një kohë një zaman për njerëzit. A i që ban dorim në fene ti, ashtë si me kap një shkëndi në zjarit në dorë. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se do të vinë disa kohra të çuditshme, kohra të sprovave. Të transmeton Abdullah Mesudi që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Inna min waraikum zamanun sabrun lil mutemessiki fi ejru khamsi në shahiden minkom. Pas jush do të vjen një zaman, ai që ban sabër për të praktiku dinin e ti, për të knoqë Allahun azze o gjele, ka shpërblimin sa 50 shahid nga shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne me këto adith të pejgamberit Allahut i përgëzojmë ata që cilët i përmban dinit Allahut azza wa jalla dhe mos u çudit. Se tha pejgamberi Allahut: Se yati ala nasun sanawatun khada'at. Kanë mi përjetu njerëzit disa vite mashtrues. Ju këtë dhe bufia sadik, përgënjështrohet besniku. Wa ju sët dhe kofi al kathib, i besohet gënjështarit. Wa ju emmenu fi al khain, i besohet radhtarit. Wa ju khawenu fi al emin, besniku të radhtohet. Wa ju të kellemu fi emri al amer ruaj bidhah, dhe dhe qështje në ometit do të flasin një grup njëz që e quiti pe nga meri Allah të ruaj i bidha. Të pranishmit, shok të pe nga merit sallallahu alaihi wasallam, pyesin pe nga merin Allah dhe i thojnë kush janë ruaj i bidha. Tha pe nga meri Allah: E rajullu të fih, jetë kellemu fi emri lë amë. Njeri me bavler flet për çështjen e umetit. Njeri nge lafq flet për arsim. Njeri i dështuar flet për përparim. Këto janë ata vite që na paralajmëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pa adhëllëjo të ndershëm, ne zgjodhëm që sot të flasmi pse u pengon mbulesë.
Pse ata që e luftojnë dinin Allahut Azza wa Jall mos të jenë terror. Dërsa ata që krenohen me dinin Allahut të jenë terrorist. Përse të friget. Përse të friget nga reklamimi dinit e të tolerohet reklamimi i jodinit. Kjo nuk është rastësisht. Nuk është pjellë një ditë. Ka pjellë e këtë kaluarës. Të armiqve të dinit Allahut Azza wa Jall dhe të misioni pionerëve të shejtanit. Allahu Azza wa Jall na tregon në Kurani Kerim se betejë mes mbulesës dhe jo mbulesës nuk ka e rastit, nuk ka e sodit. Po na tregon Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim se lakuritësia ka fillu qish prej Ademit alayhi salatu wa salam, ku thot Allahu në Kurani Kerim fa waswasa lahuma ash-shaytan hatta akala minha. Shejtani i bën vezvese Ademit alayhi salam që të han nga ajo pemë. Ka pemë e vetme e ndaluar prej anës Allahut Azza wa Jall për Ademin. Thot Allahu në Kur'an. Fadallahuma bi ghurur. Ta mashtroi Ademin alayhi salam dhe Havën. Falamma dhaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma. Kur e shijuan pemën, kur e idhnuan Allah, tha filloi lakuritësia tek Ademi dhe te Havë. Dhe shejtani këtë qëllim e kishë, që ti lakuritëson Ademin alayhi salatu wassalam dhe Havën, thot Allah wa fatafika yakhsifani alayha alayhim yakhsifani alayhima min waraqil janna. Ademi alayhi salam filloi ta mbloj tropin e ati dhe Hava me gjethet e pemve të xhennetit. Pasaj Allahu Azza wa Jalla zbret në tokë. Pra i pari që e lakuritsoj njerëzimin a shejtani. Dhe nuk e pëlqen lakuritsin vetëm se pasuesit e shejtanit. Nuk e armiqsojnë mbulesën e Allahut. Vetëm se pionert e shejtanit. Këtu ka fillu lakuritsia që Ademi a.s. të zbret në tokë. Pasaj Allahu Azza wa Jall pranon bendimin dhe Allahu Azza wa Jall në enderon birin Ademit, ku thot Allahu në Kurani Kerim wa laqad karramna bani Adem, ne enderuam bitë Ademit. Me qka në nderoj Allahu? Dhe gjone qka thot Allahu në Kurani Kerim, ja bani Adem, qad enzelna alejkum libasen juari sawatikum warish. O bita demit, ne ju kena zbritën petë këmbules që të mbuloni lakuritsin tuaj dhe zbukurim. O libasu të takua dhalike khajr, e mbulesa dhe vëqëmaris dalon nga mbulesa jo dhe vëqëmaris. Qka do thotë? Libasu të takua dhalike khajr. Abdurrahman ibn Aslam na komenton dhe thot, mbulesa e devotshmëris është më e pëlqishme tek Allahu se sa mbulesa tjera. Thot, mbulesa e devotshmëris është e asaj grua dhe ati burri që mbulohet fillimisht që të mbulon lakuritsin që Allahu e ka urnu të mbulon.
Pra mbolesa e cila buron, zanafilën e ka nga friga Allahut, kësajnë e i thojnë libas o tekua. Shka i mbështjel kështu? Ja mbështjel për shka këse mbolesa im, nga mbolesa jote dalën, ka thonë Allahun Kurani i Kerim, o libas o tekua dhalike khair, mbolesa i ka dirol, ka dhe lënzel në alejkum, libasën ju vari se u atikum, mbolet që jam vëllon pjesët e tërë shmetuaj, lakurisin, të të dhe qërët vesh, u arish dhe zbukurim, a do një me dit, qëla mbolesën shma e pëlqishme të ka Allah, tha u alibasu të kua dhalike khajr, Mbolesa e do që mërisa është ma e dobishme ma e mirë të ka lau dhe të ju. Pra femra muslimone, kur të mbëllohet fillimisht, mbëllohet me mbolesën e vëtë dhe që mërisë. Pa mbëllohet dhe i mbëllon të gjithë pjesët e trupit, ku Allah e ka oporosit që të mbëllohet. E pastaj, nëse u lëmton, nëse lip modelë, Nëse e lip stoli, ati ku i lejohet stolia s'ka problem. Ndërsa mbolesa e të qerve, thot Allah, nuk është mbolesa e dëvat shumëris, po është mbolesa e stolis. Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jalla ka quajtur lakuritësi, edhe pse kanë mbolesë. Njeriu është lakuritës, nëse nuk e mblon, Apo nuk i mblën pjesët të cilat Allahu i ka lip të mbulon. Allahu Azza wa Jalla ndërëj femrë. Dhe në ndërëj të gjithë. Dhe në dalloj nga shumë krijesët qera dhe shtazët të cilat janë kriju të zbuluar të lakuritësuar. A nuk jeni ju që në ditë i mësojsh një fmi tanë. Që ne kemi prej ardhen prej majmunit. Na tregoni, si arriti majmunit të vishë. Kur ka qenë majmuni maj emancipuar, a ditën kur ka qenë i lakuritësuar, apo ditën kur është mbuluar. Pat, na tha Sejid Kutubi, Allahu mëshiroftë, ata të cilët, dëshirojnë të në lakuritësojnë, ata dëshirojnë që të nxjerrin nga bota njerëzore, dhe të në shëndrojnë botën shtazore. Për shkak se Allahu Azza wa Jalla me mbules në ka lartësu, Allahu me mbules në ka ngrit, Allahu me mbules në ka dalu, për atë Allahu thot, ja beni Adem, ka dhe nëzëll në alejkom libasë, o biri Ademit, Onë jam a i cili ju kam vequ, ju kam dalu, ju kam pasuru, ju kam deru me mbules. Ju kam zbrit mbules që të mbuloni trupin tuaj dhe zbukurim. Na po pishë, kush janë më të embancipuar? Ata të vishën me kravat, me katë lëkem, apo ata që jetojnë gjungol të lakuritësuar? Kush janë më përparë? A nuk janë ata të vishën? A nuk janë ata të zbukuruarit? Kodoni të raqoni? O frikni prej mbolesës? Ata që frikan prej mbolesës? Ata duen të zgjedhin njënë prej dy? Ose të shkojnë të jetojnë botën e gjunglës? Ose të pohojmë se jemi ignorant të cilën nuk kemi haber as për mbolesë? Asë për jo mbules, na u ka servu kështu pe për cilmi. Pra leo të ndërsh, Allahu Azza wa Jalla në tregon mirësin të cilën aj në i zbriti, me gjitha ta në i të rejqë vërejqë. Ndë gjënë që ka thotë Allahu, ja bëni Adem, la jeftinën në komo shëjtan, o biri Ademit, ke kujdes, mos më shtroje dhe ti, Shejtoni kema akharaje ebo e kom minë lëgjën
Mos bashkëroj shejtani dhe ti të nxjerrë pe xhenneti si nxjerri prindërit e tu Ademi dhe Havën. Ke kujdes. Mos bashkëroj shejtani që ti të nxjerrë dhe ti prej xhennetit Allah, prej lumturis, krenaris, përparimit. Si që kanë nxjerrë prindrit e tu nga xhenneti Allah, janë zio anë huma li basa huma li urie huma sa u ati hima. Pse e boni këtë qëjtonë? Tëtë Allah azogjën, ja ka shkoqën të eshët, ja ka gris të eshët, ja ka ek të eshët. Pse? Li urie huma sa u ati hima, që të shifën pjesët e turpshme. Për ata kër e kishtin bo minin intervjisi kështë e dhonë, pëse ti ja shkoc e pantolohën atë kejtë rinis, ta vëllaj s'kam shkoc, s'kam morë pjesë në ta. Kër shëf njoja, këpëdo në framerë këtë ngutë shkoçta, në ngutë shkoçta, për mi ngutë shkoçta, e një djetarë tha, e dini pëse të shkoçtë, a e dini pëse moda anë se me bajtë në tesha të grisora, për çka këse ne u banëm kopratës, ndaj të varëfërve të cilët i bajtën petë këtë shkoçta, Allahu na sprovoj neve që të japëmi qëto lek edhe të shumë fishuar që të blejmë pantolone të shkoçta, pra ne nuk jas gjatëm dorën të varëfërve nevojtarve që bajtën këto petëka, Allahu na i shtrajtoj ato dhe na i boni modë që na t'i argjojmë këto pare dhe t'i veshmi petëka të fukarovë. Gjiba t'i po patole shkoqët. Dhe mini distanco. Para ta thot, jenë zi u anë huma, liba se huma. Shejtoni të nton që të grise petë kënë tënë. Shejtoni të nton që të lakurit sojë. Pse? Do të qovëmi pse? Do të qovëmi pse? Pse shejtoni këtë mision të madhë? Këtë përbetim të madhe ka morë që njerëzve t'i lakoritsojë. Vëllezër të ndërshëm, për çkak se shejtani e dinte se një grua e cila krenohet me mbulesën e saj, një moshkull i cili ka petka të devotshmërisë, Allahu ja ka bo haram të ndaluar që shejtani të na manipulon me zemrën e ti. Ra ta shejtoni dhe të kujen në gjmaim, kejt, kam i hek për rrugës të drejt. Tha illa i badik, i badek e minu homol mokhlasin, për posë robëve tu o zotë të sinqerë. Për posë këtërve s'ka mundësi, s'ka sultan shejtoni fuqi, ndaj atinve që mbulohen për Allah. Armiqët e Allah, a me ndoni se janë dorëzuar? Ata e kuptuar se fuqia e islamit ta të gëruja. Dase, gëruja në islam ashtë që përfajtëson gjisën e shoqëris dhe gëruja në islam ashtë që e lim gjisën e shoqëris. Ajo përfajtëson gjisë dhe gjisën e lim. Dhe e kuptuar ko ishte sekreti që muslimanët që liruan botë. Sekreti ishte se ishte një gru princesh në shtëpi që e linë të Khalid ibn Walid. E kuptuan se ishte një nonë që e linë di Omer ibn Khattab. E kuptuan se ishte një nonë që e linë Salahuddin e Jubi. Ishte një nonë e cila e linë një burë të mëdhë, për ata jam si e në gruës. Për atë thët njoni prej qifutve, në një konferencë prej konferencët të tyre tha, një gru dhe një gastare me alkohol, banë ma shumë se sa nimi raketa, po nimi tenka. Prishtja një gruës, një gru dhe një gastare alkohol krinë punë ma shumë se nimi raketa. Prisht në gruan
lakoritson e gruan, ajo gru s'ka mot mundësi ta lind një Khalid. S'ka mundësi mot të lind Omer. S'ka mundësi mot të lind Salahuddin. S'ka mundësi. E kuptuan se gruja ashtë pata me diteha. Një ditë e drillë të ajo, për andërin e jo besimtarve me dorën e majtë, dhe e lëkun të gjepi një rritë të fëmit e saj me dorën e gjithë, për ata islami, arriti ku arriti, ishmi, kër e patëm ne gruan non, kër e patëm ne gruan motër, kër e patëm ne gruan gruat të vërtet, dhe kër e patëm ne gruan si vajzë. Pra atë islami e rastisht, kështoj në rëndësi të veçantë gëruas, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në tërheqi vareqen me shumë hadithe, që tha pejgamberi Allahu, s'kam lonë fitnes provë më të rëndë për burat e umetit tim, më të vështirë se sa gruan. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dinë se dunjaja është e gjelbër dhe amël, dhe Allahu ju ka prun këtë bot, ju shiqon që ka po veproni, fetë të ku dunja, watë të ku njësa, pra runju dunjas, runju grave, nga se sprova e ben Israileve ka lind, ka fillu prej të gratë, groja, a që e ka ngrit një përëndori, dhe groja, a që e ka, zhdu kanë një ardhëmëri, një civilizim, për atësijet që parqeset në luftën e ditë botërore, kore hupin betejen me Gjermanët, në alët marshalit tiri quajtur bejtan i cili thot, zinu khata jakum beni kaumi, peshoni gabimet dhe mëkatet tuaja o popullim, inë në khataja këmë thekilë, gjuna tua janë të randa, inë në këmë lem të ridu e të fale, ju jeni ata të cilët nuk dëshni të lindi fëmi, e humbët për ndërin tuaj, për shka këse ju kryuat shëqëri, që nuk i banët nonat të dojnë të lindin fëmi, wa haqërtum hajat e lusra, ju e humbët kuptimin e familjes, wa në belë të mëllë fedilë, të mirën, e hëllët, dhe gjdo sen që i ka të bëhe me shpirtin e shkëputët, wa në të lëkë të mila shahuat, vrapuat pas epsheve, të të lubu në afi kulli me kanë, që e kërkosh një gjdo venë, fëndhoro i leje e ju mesirin, ka dhe të kom shahuatë, shirë në qëfar përfondimi ju quan lakuritësia dhe epshë juaj. Pa atë gjithashtu transmetohet nga Gjupejri Ibn Nufejr, i cili thot, Kibron kore qërirua, i pa shumë shok të pej nga merit Allah që qanësh, njani prej atinve u patu le Ebu Darda qante Ebu Darda, Gjobejri Ibn Nufejr ju afru e Ebu Dardas dhe për i thot, ja, Ebu Darda, pse po qanë një dnit gëzimi që Allah unë i mundësoj këtë vend të qliroj, në gjënë i vlezër pse qanë të Ebu Darda, tha Ebu Darda rëdi Allah unë, qka të qoj me qajt një dit që Allah unë ngriti e larëcë islamin, Ebu Darda ja këthen Gjubejri dhe thot, uaj hake ja Gjubejr, ah more Gjubejr, ma ahwanu l'khalki ala Allah, idha hum të raku emra, sa të rëndom dhe të thjesht janë kryesat e Allahut pran Allahut, kur të ma kombin urdhin Allahut, bejna hi e ummetun kahiratun dhahiratun lahumul mulk, a nuk e pove se patën pushtet për andori, a nuk i patë se ata ishin që sundonin një dit,
teraku emr Allah. Kur e më kamën dhe lën pas shpine urdin Allahut, fesaru ila ma tera, u banën qatë gjengje si shpeshef. Indajshin grat prej fëmijë, fëmijët prej grave, grat prej burave. Një dit kishin perandori, tha Ebu Darda radiallahu anhu, pse u banën në këtë gjengje, për çka kishe urdin Allahut azze o gjel e lën pas dore. Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jall i nënçmoi dhe i pronë në këtë gjendje. Pra dhe dhe të ndërshëm, armiqtë e Allahut tentojnë që të këne mos ngele diçka e shenjtë. Kur jemi të bolesë, tentojnë që mos të kjetë bolesa e shenjtë të këne. Dhe arritë, arritë në gjdo shtëpi të lalukurit sot, arritë. Në çdo familje të hedhët mbolesë, harritën që të frigen nga bolesa e të manifestojnë të festojnë natën e shtrigave. Fëmijët e tyre nuk o frigen nga shtrigat, frigen nga nonat e tyre, nga nonat e plakat e tyre. Për këtë arsye, Omer ibn Khattabi radiallahu anhu ishte shumë i thjeshtë dhe i rëndom. Kër shkoj në kutës që të dërzon qelësat e kutës, zbrit Omer ibn Khattabi, i hikë sandalët hinuj ka më zbathu, dhe Ebu Ubejdem në Gjarrafët, ja Amir al-Mu'minin, o prisi muslimanve, po të shofin ata tim kam dath, po të shofin ata kam dath, ka më zbathu, tha Omer ibn Khattabi, oj hake ja Ebu Ubejd, ja Ebu Ubejd, a këtë prokoponë, qka përna thojnë të gjertë? Tha, sikur mos ta kishë thonë diku, sikur mos ta kishë thonë ti këtë fjallë. Ja, Ebu Ubejde, kemi qenë të nënçmuar të bërbozur. A azën Allahu bil Islam, Allahu në krejojnë, në krenoj me din. Fe me më ptagajnë al-izzet e fi gajrihi, edhe lënë Allah, sa të kërkojmë krenari. Sa të kërkojmë krenari jashtë islamit, Allah ka për me na përbuz dhe me na nëshmu. Omer ibn Khattabi kështu e shënë historin. Dhe o të ndërshëm, na tregohet një qifut në Palestin, i quajtur Dejan. Del qifuti të shëtitet në lagjet e palestinez. Takon një gjallë tri dhe ja zgjat dorën të përshëndet. Ki gjallë i ri nuk ja zgjat dorën, nuk ja ep dorë. Ta pëse s'pa ep dorë. Tha si ta jap dorën, kurse na i keni morë tokën. Si ta jap dorën, kurse na keni bosë zolëm, na keni mitë babalar dhe sërgjishët tonë. Si të zjatë i dorë. Dhe i thotë ki fëmiu, ki riu, dhe gjonë, sa të zjatë, pa dalë prej kësaj toke të uzërpuar se kini qarë. Gazë pejgamberi jo në ka tregu dhe në ka thonë. Ka thonë pejgamberi Allah do të luftoni me qifutët deri sa qifutët të mshenë mas peme dhe guri. Tha do të flasin gurët dhe pemët dhe do të thojnë pas me ash i fsheon një qifut. Ta do të do bojmë nga toka jonë. Do gjoni dhe jani që ka ju përgjith. Tha dhe jani, tha e dim ne edhe ne këtë. Se sa do të zjatë një ditë pa dalë për e kësa i toke se kemi qarë. Për çka këse dhe ne kemi të para lajmëruan në librin tonë. Mirë po, përësot piqja kur. Pasaj që futit dhe janë thot, i dha ka me fikum shabun jahtes zubi të raf. O gjelosht në gjë, a di kur nodhke? Thasot jo. Thasot jo. Tha nëse ngritët një popull të kjo, që krenohet me trashigimin e tyrë, me atë që e kanë lonë baballarët e tyrë,
wa jahterim e dine, dhe nëse ngritet një popull që e respekton fenë e ti, dhe respekton civilizimin e ti, e në popullin ton ndodhe kundërt. Thot nëse në popull të këne ndodh, që dikush distancohet nga kultura e ti, po jetë e në keroli tarikh, dhe përbuze më kam historinë e ti, atë ko do të ngritni dhe do të realizoja ajo që ju ka premtu. Pra nëse ju distancohen nga kultura që ja kanë lënë babëllar të uaj, dhe nëse ju përbuzni, përqeshni dinin të uaj, dhe nëse ju luftoni civilizimin të uaj, ta keni me qenë të për ullur të nënqmuar të njëtën të uaj. Para do leo të ndërshëm, pse ju pengon mbules, përshka këse shëjtoni e dëshiron që të publikon pjesët e turpshme, dhe shëjtoni është armiku i njerëjut. Kja ashtu, pse u pengon mbules, përçka këse lakuritësia është rrugë e shejtanit dhe atinve që ndjekin pasati e të parë që osë provuan ishin që i fotët. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk është shatruan Beni Israilet dhe vetëm ditën kur u lakuritësuan gratë të tërë. Sherri tek Beni Israilet ka ardhë prejnë ka gratë e tërë. Jo pengon dhe frikë nga bolesa, nga se dojnë të rinjallën një rrugë të qifutëve, të atyrve që Allah i dheru, të cilët e pohuan dhe thanë se mjena wasajina. Ne ndëgjuam, e përjetuam bolesën, mirë po nuk e respektuam. Allah unë a i përshkun këtë cilësi qifutëve. Jo pengon bolesa nga se dojnë dëshirojnë, të hapin amoralitet në mesin e shoqërisë. Thotë Allahu në Kur'anin e Kerim, innel ladhina yuhibbuna an tashia al fahishatu fil ladhina amanu. Ata që kanë dëshirë që amoraliteti të përhapet, jo turpi të përhapet në mesin e muslimanëve, na i paralajmërojmë, thotë Allahu, se kanë për të shijuar dënim të dhemshëm këtë dunjo dhe në ahiret. Dënimi dhemshëm këtë dunjo vetëm se e keni fillu me pa. Jo të cilët të moshuar, keni për të përjetuar, ku ju kanë braktis nipat, ju kanë braktis gjemët, ju kanë dërzun qerdhët, shtëpit e plegjue, a nuk kanë një lojnë dëshkimi, i Allahu të zëva gjelë kër ne manëm godzimin, që të frikë mu nga dini Allahu, që të publikojnë armicin me Allahun Azze o Gjell. Për këtë asije ju pëngon bolesa, për çka këse janë nga cëmon shejtanët e tyre, dëshirojnë që të rinjallin një ronzën dhe prapambeqen, Allahu Azze o Gjell në tërheq në vërheqen Kur'an i Kerim, dhe thotë Allahu a karën e fi bujotikon, ju drejtojtë grave, rrini në shtëpi tuaja, rreni si princesha, rreni si princesha jetuan graton, ditën ata, kore lujtë në rolin e tire për që cilën Allah i krijoj. Ushqimi u vind të gati, të ardhurat i vishin gati, nuk ish dertin e të ardhurat, e nxerën nga shtëpia që ka ndodhi, e robëruan gruan, pasi që grua ishte krenare bre princesh në të dinin Allah të zogjëllë. Pa dhe lejë të ndërshëm, para mendo se islami sa e ka qëmun gruan, jo vetëm që e ka unu që të mbulot, po në ka unu të gjithë neve që mos të shiqojmë gruan e huaj. Allahu e ka ngritat shumë që dhe jo princesh të jetë dhe kur dole jashtë të ecë. Dhe kush përëndon dhe thot,
Pra kjo është tradit e tërgjve, apo tradit e islamit. Nga grup mbolesa ka qenë tradit e babës e njerëzimit, nanës e njerëzimit, havës. Pe i ditën e parë, të gjithë pejgamberët e Allahut kanë thirrë mbolesë. Sot djata e vjetër dhe djata e re, janë ata që e tharasin mbolesë. Princeshat, mbretëreshat, ju e shihni në për fotografitë të kaluara, se si kanë qenë të mbuluara, po sot e kësaj ditë murgëreshat, i shihni të lakuricuara, apo të mbuluar. Dhe si thanë atë në vesuquan protesta, mi thonë, për deri sa i lipni të drejtat e kisheve, kemi një kush, po na i frik një fmi tonë në rrugë, murgëreshat dëshirojmë të lakuricuar, apo dëshironi të e ketë të publikoni munafikallëkun zemër që e keni. Allahu ka thonë Kurani Kerim, wa la ta'rifanna fi lahni al-qawl, mos u frik o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, se kemi kuptuar ata nga gjunjët e tyre. Pra ta Hudhaifa ibn Yaman, jo frik të kësaj ditë, dhe e pyet të pejgamberin Allahu, tha, të gjithë e pyetshin për khair. Hudhaifa ibn Yaman e pyet pejgamberin Allahu dhe i thot, ja Rasulullah, pasi që ishmi në gjahiljet, pasi që ishmi popull me pavler, pasi dhe pasi kishmi në sharë, Allahu na begatoj me mirësinë e islamit, pas kësa i mirësia ka dhe një sharë, tha po. Tha pas ati sharë, ja ka dhe një të mirë, tha ka të mira vetëm se ka turbulencë. Dëkhë, turbulencë, pashtjelën, ku ashtë hakë, tha nuk ashtë e qarë. Tha pas ati të mira, ja ka dhe një të keqë, tha po. Tha kush janë ja Rasulullah, tha janë një pjesë e popullatës uaj. Flasin në gjuhën tuaj, flasin në gjuhën tuaj, vishën me petka që i vishni dhe ju, tha zemrët i kanë zemrët të shejtanëve në trupat e njerëzve. Ja pra, po na shfaqen këta të cilën na paralajmëroi pejgamberi Allahu. Njerëz që flasin gjuhën tuaj, njerëz që jetojnë në shoqërinë tuaj, njerëz që jetojnë në familjen tonë, tha zemrët e shejtanëve në trupat e njerëzve. Këto janë ata që i paralajmëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra ata vëllezër të ndershëm, pengon mbolesa nga se mbolesa atë që e kënaq Allahun, e lakuricia atë që i dhëron Allahun. Pengon mbolesa nga se mbolesa e qon atë femën gjennetin e Allahut, e jo mbulesa runa Zot të ban shkaktare të jesh banore gjenemit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kejtë umeti jem ka me hin gjennet, për vetë se aj që zdon, tha një Rasulullah, ka dikush i zdon, tha aj që më respekton mu, e respekton Allahun do t'hien gjennet, aj që e kundërshton Allahun, e kundërshton dinin Allahun, e kundërshton simbolet e islamit, është prej atinve që e ka zgjedhë mos me i në gjenem. A e kuptua tash? Kër i ndëgjoni ato pletë që i në dalin, kartët e komunistave që i kanë gjepët e tyre, edhe janë të cilët shpallin keq ardhje për ramjen e komunizmit apo sistemit të tyre, dhe në kërkoj neve të lakuricohat përse, mësuasja për çkak se ka mundësi të banë propagandë për islam, për fe. Ka mundësi të banë propagandë për fe. Nësa ata që i bojnë propagandë kundra fes, ato të mamë, to të mamë e kanë. Ata që e ndë në i thoi se na prej ardhën për i majmunit, ala janë bonkat e shkollë. Ala nuk i frigë, ala nuk frigët për fëmit e ty, të cilën babën sërgjishin e këti e konsiderojnë majmun. Allah nuk frikën për atim. A i ka të drejtë. Dhe dhe s'ka të drejtë. S'ka të drejtë a i cili, apo ajo e cila krenohet me dinin e vetës. Ajo e cila lakuricohet vetëm 20 cm pej midisit funin e saj, me pas mundësin, ndoshta i kishin hekë fmit prej shkolle vetë, ishin u gjënbongë, se mësusja ka arë me na i shpjegu matematikan, ka arë pa fun. Këto janë ata të cilët nga tregojnë për arsim. Këto janë ata që nga tregojnë për koltor.
Këto ata dëshesin prallat civilizimit, prallat të ndërshëm. Femra me mboles nuk pengon të jetë edhe në shtëpinë e bardhë. Femra me mboles nuk pengon të jetë në vendet të cilat janë të çuditshme për neve, i pengon këtij që baba vet dhe nana vet, nona me mboles e ka ushqe, nona me mboles tamëli ka dhonë, nona ende ka përkun që ajo gjishja vet me mboles, në shesin prallat dhe në thëj po na i tutin fëmijët. O, në atën e shtrikave nuk të tutën fëmijën, apo? Të tutin shejtonin tënë, e jo që tutët fëmija. Të friksojnë shejtonin tënë, për çka këse dështon misioni ti shumë vjeqar. Për këtë arsije tutë. Frikon se po i dështon projekti shejtonit shumë vjeqar. Dëshirojnë që të ketë rezultat projekti tërë. Amo hejhet e hejhet, ka pos më firavna se ti para tej. O ti që flet gjuhën të cilën më kupton, ka pos firavn më të mdoj se ti, që kanë morë godzimit, mi thonë vetës zot, s'ka muj që faltor të tyre, ti binde që të ekzistojnë të jesin në fejnë ti. Shtu Allah u banë mrekullirë. Për ata pregadit, veçan ti ju që këndështoni, pregatit në, se dita ditës ka me ardhë, ka një mbules në shtëpi tuaj, ka me ardhë mbulesa, e deshtet apo se deshtet, përshka këse mbulesa në krenari, mbulesa pastërti, mbulesa është nder, mbulesa turp, kje ju pengon, i pengon ajo që e mon mas mbules, këta shirojnë femrën, të abojnë sikur, shole, kush kalojën të në krinë nevojën dhe të kalojën? Lejo të ndërsh, për këtë asije ju pengon mbules, ju pengon ndër, ju pengon turp, ju pengon për çka këse zemrat i kanë të sëmura Allahu Azza wa Jalla i përmisoft. Lejo të ndërsh, ju ke pengon mbulesën, apo nuk e lakrë kujtëson në vetën një grua, apo nuk e këndështon në vetën mëruna zot një munafik. Tot për jameri sallallahu alisil, wa sharra nisa ikum el mute barrijat el mute khajilat. Gratë më të këshia nga jujen të lakuritësuarat krielartë. Thot për me hunel munafikat, rrëna zot, këto janë munafika. Këto janë hipokrite, Allahu na rujt. Ka grua e ndërsh, e cila ende se ka mbulu, se ka qitë mbulesën e saj, të nëziton, që të mos të merë pjesë në malkimin e pejgamberit Allahu, apo malkimin Allahu, të nëziton, të knoqë Allahu. Për çka këse, pejgamberi Allahu, i ka malku gërat të cilat janë të lakuritësuara dhe që krenohen me lakuritësin e tyre. Ta nuk është nuk e nërë ka në këpëton me thonë që na po malkojmë, ne po tregojmë, po tregojmë atë që e ka thonë për nga meri Allah. Anë Allah, mullo e këna që Allah unë i dhënë e shëjton. Mullo, se mbulesa jote nuk ka me të pengu për asë një sendit, po ka me të qliru, thotë Allah unë kërani kerim, dhalike edena e ju arafne fela ju dhej. Kruja cila mbulu me thotë, ashtë më shpejt kuptohet se ashtë ndërshme edhe nuk e shqetson asë një kalimtar. Kalon njoni praj një të mbuluar. Ka mundësit të ngacuan sukur që kalon njona e zbukuruar. Njona e lakuricuar, jo. Për shka këse, kjo është shenjë e nderit. Nuk po thamë se të gjithë të lakuricuarat nuk janë të ndershme, runa zot. Bojnë Allah të zogjel më katë, është e vërtet. Ka të ndershme, për këtë asije dhe ata kanë qenë të mbukte zbuluara, sot janë bulu. Ka prej tyre që tjilët janë të ndërshme të zbuluara,
Mirë po, për të përkri në derit tire duhet të mbuloti përgjigjet Allahut Azza wa Jall. Që të merë shpërblimin e Allahut Azza wa Jall, për ata ju plengon mbulesa nga se mbulesa anë respektim i urdhit Allahut dhe urdhit për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Mbulesa anë rezultati imanit. Thotë Allah në Kuran i Kerim, wa kullil mu'minat, thuaj besimtarve. Para mbulesa nuk thirët të mbulohet dhe vetëm femre besimtarë. Te Aisha radiallahu ta'ala anha, ka një disa gra prej fisit Beni Temim. Dhe i kanë pas me vete tesha të holla. Aisha i ka thonë, nëse jeni besimtare, nuk janë këto nga veshjet e besimtare. Nëse nuk jeni besimtare, vesh në dëfroni sa të doni amo ash kalimtare. Te u pengon mbules. Mbulesa ju pengon për çkak se ja mangëson numrin xhehenem grave. Ka thonë pejgamberi Allahu, sinfani min ahli nar, kam qëndru të dera xhehenemit, një transmetim thot, dhe i kam pa di lloj njerëz në xhehenem mas shumë ti. Kam pa di lloj njerëz në xhehenem mas shumë. Një lloj prej tyre, i kam përjetu, i kam rrinë dunjo, e dite nuk e kam rrinë. Kus janë ja Rasulullah këta? Tha rijalun, ma om, tha disa bura që i me vete i bojnë bishtat e lobëve, ju mshoj njerëz e ju bojnë zullum. Këto ma shumë i kam bojnë gjenem. Këto dhe i kam bojnë dunjo, e jam eri sallallahu alaihi wasallam. Qire si ka bojnë? Tha dhe një grupë, grupi ditë që se kam po, ndu njo, ama i kam po në gjenëm, niseun, kësi jetu në arjet, gëra, të mbuluara, të zbuluara, të veshura, të zhveshura. Komendin e këti aditit, ka nërë shumë komend, njërin dhe ta, të mbuluara me një metët Allahut. Pse funin e shkurt ka qa, dul bezja, Jo, 15 katë që shtu i ka. E mbuluar me nimete, me të pasur, me të mira me nimet. E zbuluar nga falemdrimi Allahut. Kja është komenti por. Komenti dytë. E mbuluar e veshur e gjveshur. Shkon të dera i fejuari, ta jo del në pizomë. Të taj dalmi një korë, të të prit dhe veshme. Edhe ki prit të dera 3 saat, kur dalë mas 3 orve, shka me po, ma mirë në pishoma me pas dalë, se qashtu shka dalë. Pra e veshur si pasasaj, prit dhe veshme, ka hi mrena mu gjvesh. E veshur si pasaj, e gjveshur si pas realitetit. A mi aftojnë me ka qëtët, ma i letë, mu mi letë. Ta ka të eci vish dredhohën. Thalesa drejtu dhohën vetë, i mëzojnë qertë mu dredhu. Ta i dredhojnë dhe gjemë për i rrugës Allah. Ma i letë, mu mi letë. Apo ka thonë ma i letë, që janë anumë për meronë gjenem, dhe i qojnë qertë meronë gjenem, se vëpë gravë. Të të vionë, se vëpë grusë. Ruusu hunne, ke esni me til buhtil, koka ti kanë si kur gunga e devës. Diza të modernizuara, kini pa okut mblohët, gunga në marë për mas, si kur gunga e devës. E mërë Allah të fletë edhe për këto, mësë lazmi për ato pa gunga. Për ata të zbuluar të lakuritësuara, thot për e mërë Allah, la jedë khulon el qenë, s'kanë për të inë gjennet. Për nga mërë Allahot flet. Ola je gjithë në ri haha. S'ka për të nuhat erën e gjennetit. As erën, as erën, as avër gjennet.
Thot era e xhenetit larg tyre është 40 vjet në kohë me ezë në transmitim. Apo sa lindja dhe përëndimi larg xhenet. Pasaj pëthuje se e kam zemrën e bardh, a mo vitë që kjo. Qa u prit? Ala ere. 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 15 vjet ere. 25 vjet ere. Të rësën s'pu plakën iq, kejtë reja. Pra ta u leo të ndërshëm, gjenemi i gjegë edhe të rejët. Edhe pleshtë edhe të edhe të rejët, krejtë, gjenemi i gjegë, Allah u në rujtë. Leo të ndërshëm, Allah u në tregonë Kurani Kerim se mbulesa është pas tërti. Thotë Allah u azë dhe o gjelë në Kurani Kerim, përkohën më të qmuar, për kohën më të çmuar, për gjeneratën më e çmuar, më e pastër. Thotë Allahu Azza wa Jalla në Kurani Kerim, thotë dhalike at-taharu li kulubikum wa kulubihin. Wa idha sa'altumu matan fas'aluhunna min wara al-hijab. Ku të lipni diçka pi grave, thotë lipni mas pe erdhve. Tha ka thon pse? Ka thon dhalike at-taharu li kulubihim. Kjo është më e pastër për zemrat e të rive dhe zemrat e të rejave. Kërë me pastë. Pra mbulesa është pastërti. E pse u pëngon atyre? Po i pëngon pastërti. Për shka këse pse ata nuk ndotën si që jemi ndotën ne. Dhe ujtohet Luti a.s. Kone e Luti. Pakica ishe që i bat pranu. Dhe ato mi ishe me flitsira. Pra ata atinve lesbeket nuk i pëngojnë. Nuk i pëngojnë të gjinia njëj që rezikon almarin e këti populli, nuk e pengon drejt e saj e drejt ajo pas ka mu martu me një shoqën e vet e drejt e saj gjithashtu ajo me marmamor një zezak që mirë edhe stutët e stutët se njënën e plake ka posë ashtu stutë e drejt e saj kur dojë me dal e drejt e saj kur dojë me ardh e drejt e saj gjithashtu drësën ka drejt, viç, mbolesën se ka të drejt. Kjo është ajo të cilën ndeve ndojnë me raseru me atë me mbinë se na jena për emancipimin e gruas, jo jeni për shkatërimin e gruas, jo jeni për shkatërimin e familjes dhe armërisë tuaj. Për ata, s'ka me shku vakt shumë shpejt edhe fëmijët mos kanë mi thonë nonave të tire non. Shka këse nuk e shefa ta non. Mi thonë babë, mirë a shape. Për shka këse, që është daloje, kim bandolla i bandolla. Ki është në veshët? Si babë, si ti shofë edhe ato. O rënuan civilizime, kam historia të gjatë, të cilët se janë rënu për shkak gruas. Për ata të ne përdorin, thëjnë gruja e ka shti shejtonin, në shishë, apo? Ha? Pra shaj risaj. Gruja ka rënu khilafet, pra Osmanlit se e kanë upën pështet, për shka gravë. Thajnë ka kanë upër di shka gjithë. Ka to e kanë upën armarin e tire për shka gravë. Nësa tash, të ndojnë të rikthejnë me grau. Allah e lem. Inshallah, s'ka ndodhë ala një sëri dë njerë, amo, këto po pretendoj. S'ka mundësi që të rikthejt e kaluara vetë me nderë, vetë me grudë nënë, që përkonë fëmijën, dhe nuk e këshirë serialin. Në serialin nuk rikthejt e kaluara, rikthejt me shkencë, nderë, pas tërti, tërpë. Për ata në thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, marja dhe imoni janë bineq, edhe shkon marja, ka shku edhe imoni. Ka thonë pejgamberi Allahut, inne mimma draktu min kelamin në vuat il ula, që ka e kam ri pej pejgamberve, që e kam të rëshiku e kam ri, që kam ri? Kam ri pejgamberi Allahut, thot e kam ri prej pejgamberve që i kanë kalon paranesh, që e thëjshin, idha lem të stahi, thës në mashit, nëse s'ke tur, banë që ka dush. Lakur i qësohu nëse s'ke tur. Nëse s'ke marë, banë që ka duash.
parat Herakli e pyt Ebu Sufjanin dhe i thot për çka, me çka po ju urnon ki pejgamber që është faq me zinduaj. Herak, mbreti i Romakës, i pari tin, ta po na non urnon këtë dhe këtë dhe po na urnon pejgamberi Allahu që të jemi të ndershë. Edhe çka tha Herakli? Herakli tha, nëse ash e vërtet si që shtu ti po thu, tha pasha Allahun që ke tokë që ish në kam të mija ka me qliru dhe ka me pushtu një dit. Herakli e dynd, të s'ka mundësi që të ngritet një omet vetëm me nder, me marë, me turp. Mbolesa ashtë mbulesa është dhunti e Allahu që Allahu ka premtu për ata që inë gjennet, ti ka thonë, inë leke ella te gjua fia wala te ara. Kime inë gjennet s'ka me të mor uria e asë ki e muler kuri të su. Për ata ju pengon. Ju pengon për shkak se mbulesa njeri unë e qonë në gjennetin Allahu. Ja shtonë turpin. Musaj a.s. ishte njeri i cili u tërpërante. Dhe për Israelit i thëjshin, që ka i thëjshin? Që di me këtë njeri i spolat, na ku polamu, sigurisht ki ka drit met, mos të shumë i trupin e ti. A Musaj a.s. ishte aji i cili i pastër, kishte turp, të lakuritsohat pran burrave të bëni Israelve. Ndërsa tash, lakuritsohat në gërat pran burrave dhe s'kan turp, s'kan marë. Për atën kone lutit a.s. Allahu nga tregon Kurani Kerim dhe u patën që kejt popull i gnuajt, popull i lutit në kom. Qili ishte krimi lutit dhe parisë të tire? Qa ka të mbon ato? Qfar gjunoj për të mbon? Akër i gjumi në karjeti kom, përzini! Qitni për shkollëm, qitni për shtetë, largoni! Qitni për shatit, nëzetni për qitetit! Pse o popull? Inna humunasun jetë të harun. Janë njerës që janë njerës të cilët po pastrohen. S'po fliqen me atë që na fliqë na. Teri sa kam dëgju dhe kështu afrohen tek afrohen sot tek pushtetart. Filoni e ki pranu në puna. Skoruptor. Ruju piti. Heke. S'pi alkohol, namaz ban, ruju, shti në neve, e dhe mi krej. Dhe s'nim për ta hiq. Inë në homones, jetë ta haron, ruju në pitin. Ekstremista. S'lon di parët e uja mi shtim që pintan. Ruju. Ruju. Për këta si e ledhë të ndërshëm islamofobët, të cilët e aki dita ditë në shtohën, të mos mendo se përvëndojnë kaqë, të shuin se shëjtoni s'ka dekë, këtë se shëjtoni shuin, po shuin që e nem këtë bashkë, tash dhe në të ardhëmën, kanë me folë dhe kanë me kundërshtu, mirë për Allahu ka premtu, se këtë din ka me ngritë Allahu azze o agjel, dhe me armiqë të cilët e luftojnë këtë din. Dhe ata që dalini, dhe dhojnë për frikën fëmijët për mbolesës, dhe me ato, Allahu Azza wa Jall do ta barë këtë din. Për meri Allahu të neve në ka eduku, që të kemi marë, të kemi tërë, jo vetëm ndaj njerëzë po dhe ndaj gjinëve. Thotë për meri Allahu, kur t'i eke njoni teshët, kur t'i ndroje teshët, në thotë bismillah, ka thonë se perdja mes teje dhe gjinëve ashtë fjala bismillah. Në një transmitim të të kotisht në WC, thuj bismillah para se mi. Para se i thuj bismillah, për katë se kemë lakur i cëzu e pengesa mes teje dhe gjinëve. Perdja ashtë fjala bismillah. Për shasa terrorista në jena? Ta ekstrema? Pra të ledhë të ndërsh, marja është pesh e një ometit,
që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jo lakuricin, po ka ndalu pejgamberi Allahut që një gru ta përshkruan një gru, kush ka ndarë me vendin e shtëpia vetë dhe burrit vetë thotë, "Au filonja që ishte bon." E çështë çdo thotë, "E përshkruan sikur me pati." Për ata pleçton ka thonë dhe gratë më lohën. Para grave. Që kjo qetra ku shkuet e burri vetë, ja përshkun bile ma e mirë se është. Ka thonë kjo ka qenë me një zaman, e dinë zëtë zaman, në atë kohë kur s'ka pas mundësi i fejuari, e ka pas vështirë, ta shef të fejuarën. Ka qenë atë zamonin tonë, zamonin papëllarve tonë, një tonë, të cilin a martu se ka po vetëm atë natë kur ka hi dhe ondër. Tëtë prava me që ka qenë. Që ka pas tërë? Pa ta thot pejgamberi Allah, kusht ka mundësi ta shef të fejuarën e ti, le ta shef, kusht ka mundësi jëm. I ka shku të baba vetë të damime, po, kush i e ti me po? A thi, ka tash, a shku të, ajtë lëshka me babës, dilni, krini punë kjo, unë që të por i pepini kafë. Dilni vetë kjo. Ani baba, po më qonë ti, a, shko i vetë, shko. Shko, ma mirë, mos në ngushtoj. Që, shumë i e këte ngushtu. Pa Allah e tërderë që thotë pejgamberi Allah, menis të ta, ku shka mundësi me po. Pra ta do se ne kanë po, kanë shkuan, edhe ja ka leju pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, të shiju e të punu të arë, pilar. Që shdo me po? E di pse? Kanë qenë ekstrema. Për shkak se ka thonë pejgamberi Allah, tre lloj të njerëzve Allah nuk i shiqon, nuk i pastron, nuk i shtin në xhennet, nuk i flet. Kush janë ja Rasulullah, njërë për atyre, tha, e dujuth, dujusi. Kini një shples të thonë dujus? Ka thonë, kush janë dujus? Ka thonë, aj që e shef gjunojnë shpinë e vetë dhe, ani, ani, baba. Ki nuk i në gjennet. Pra ne e këna reziku gjennetin e në babës a gjy. Dhe babës plak e këna reziku gjennet. Për çka këse e këni bot dujus? Një ditë, ka këndështu, ditë në ditë, amë rolë, të ratë ndit, veç ko ka qku ti ka blej bandollë. A sa që shdo? Paratë ndërsa Othman ibn Affani. Ishte shtratin e vdekjes dhe vinë armisht havarigjet për të amit Osmanin. Nail, gruja vetë të ndonë, ishte zbulumë. Dë ndonë t'i dole për para, Othmani thotë, mbuloju, mbuloju, se pasha Allahun, mbolesa jote është ma me vlerë të unë se sa ta shofin, ti shofin kimët e flokëve tua. Pra atë kërë janë rupë për haramit, kërë kanë bilë sinin, kërë ka shku të shpia gruja vetë, ju ka dukë misë. Apo? Apo ta shtu po, kamos, kërë shku e shpia, a ki marru bukën? Po normal. Lejë të ndeshëm kja pasoj e gjunavë. Kranë që me kërën vetë, me familë, s'ka shansë. Përshka këse ka idhnu Allah. Parë tonë, thotë, kërë idhnojsh me Allah, ta e vërejsh në moralin e kërës teme. Së musjel ke mirë. Ta e tish nëse Allah t'i ka mo gjuna. Ta shmo së musjel mirë, ha? Kërëse druni. Gjuna me gjuna. Deri ku ka qenë gira, ku ka qenë gjelozia. Thotë për gjelozia, së nëshbe e mirë, ase e di së nëshbe e mirë. Gjelozia, së nëshbe e mirë, ku se ka venin. Pra ta tha joni, hirës jam të mësu, une, mu se më thoi njeri gjeloz. Pra ta për vetë nge lafsh në parin klas, tha ketë njisha, tha e musha ditarin edhe nërë ditar bile me njisha, bandera, umita të i qunë shpith, dhe mu se më thoi gjeloz. Kje ka me mirë, ta mama? Edhe në punë, valla, sitës jam të shku këtë ishka, mu se më thoi se kje ka parinati dikuj. Ka pra para, ka pas gjelozi. Pra ta, kura mu artuën, Omer ibn Khattabi me gryën e vetë, gryën e vetë ja ka kushtu tre kusht. Gruaja Omer ibn Khattabit, radiallahu ta'ala anha, ja ka kushtëzu Omer ibn Khattabit tre kushtë. Që mu sarraj? Omer ibn Khattabit, s'ka me prek, e këshillon me fjallë. Gjithashtu e ka kushtëzu Omer ibn Khattabin, kura feju, kura martu. Ka kushtu që mësa pengon
mos ja pengoj hakin e saj. Kushti i tretë, mos ja pengoj me dal në xhami me xhemot. Që do pak Azia më e ka pranuar. Pastaj Zubejr ibn Avami kur e ka martu, ja ka kujtu gruaja vet këto kusht. Dhe mos me pengu me dal në xhami, që ta pengoj. Mi thonë, jo, jasë e pranoj, pejgamberi Allahut ka thonë, mos i mengoni gratë me dal në xhami. A mos Zubejr ibn Avami janë qelos. Kur dil ke njaci gruaja vet, a ju bake nervoz, a mos çishti thue, mos dil, pejgamberi Allahut ka thonë, mos i pengoni. E njënat për njënatë, para e cisë u mshe e dikun. Edhe për prit gruaja vet, ku t'kaloj, ku ka gardë gruaja vet, ki ja kam shupi për mas, tëk, edhe gruaja vet, rik vers të shpia. Edhe shkon në xhami, kur vëmë bëja qitë, thot, s'pa është në xhami, a kja s'keve? Thot, o për jem, thot, më kur zdalë se aprish zamoni. Zubejri thot, hamdullillah, mira punë. Fatime bintu Muhammed, sallallahu alaihi wasallam. Cila gru ka dëshirë të jetë me Fatimen, pijen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila atë shumë u tërpëronte, e kish një dert, një gajlë. Se kish gajlë të pikë seriali, se kish gajlën se po jetë keq, diçka prej kësaj dunjoje, a se kish gajlën e darsmeve të uja se atët ma kepe fistoni për këtë darës ma mos da kepe, po e kish gajle kur dese se njerëzit kanë më mledh me gjutë e varët dhe nërë qefin, qefin, trupin e saj kanë me pa në imboshtjeld me qefin, që këtë gajle kishtë. Se arabët e kishin zakon i përcjeld si në gjenozët, të shëtësojnë të kësaj dite para meshkujt, dërsa atë natë zaman e kishin edhe meshkujt, edhe femrat, i përcjeldshin pa imbulu. Të thonë i përcjeldshin me qefin, tabuti i qelt, edhe i qeshin të vorë. Ato që janë konë në haqë, numëri i kanë po. E Fatimi a thonë të bëkisht të dalë për thët e smas. Ja e sma, thotë më preokopon një preokopim mëpë. Thotë ha? Thotë e kam gajlë, kur desa ditë, kanë me mështjel me qefin, njerës të ujë kanë me ma pa trupi, fizionomin e trupi. E mështjel me qefin, po ta është lakuric. Pse ka dërë? Fatimi ja kishtë dërë, Esmaja tha, a të regoj diçka që i kam pa në Etiopi, se Esmaja ishte një qëretë, në Etiopi, ta shek i pa, tha a gje kur vdikës dhe gruja, edhe i morë do kraone, prej hurmëve, i morë, edhe për i tregon praktikisht, tha kur vdikë e gruja ishtë nishin tabut, përmi tabut që ishin kraone, e përmi ato kraone që ishin një qërshaf, tha dhe nuk e shifshmi as trupin e të vdekurit, thot Allahu të begatov të të alon e manet që të mlojsh ti, nëse vdes unë e para te, dhe të abani këtës. Edhe ratohet zemra e Fatimes bintu Muhammedin, sallallaz. U tërpëkje për kujtë. Fatimi u tërpëkje për Bubekrit, për Omerit, për Othmanit, për Aliut. Ndash atash, kolegë punë, këna. Ki joni, dhe më thonë. Se më pitë një majstor që shkojnë në përshpija. Mo, burë nuk shefëm. E gru i galdzonë që këta më banë e qështu qëtu, se ki bo mirë, po më do kësi shtremë. Jo, jo, ani, ta është e drejtojmë, s'ka problem. Pitë një ata që i në përshpija. Jo të regojnë se kush fletë dhe kush komunikonë. Këshirë kush i një? Hajka i, mo, mrena, thujse. O, oh, majstori, hajtë, hajtë. Zëroni ka në joni. Sërë a gjia ki joni, mahalës. Pra tani, kërë i rrimës një sërë a gjipi, thamë, pse e kena zilën bë a gjia është. Jo, tha, him të kejtë, që shethë, është të kejtë po ishë. Hinë ti me këpuz, bile, s'ka problem. Të ondjene, kejtë që në shqiptarë, po të edhe zëronin e bonë shqiptarë. Apo ju në do shta kini kaluë, ndëjë Allah unë arrujtë. E Aisha radiallahu anha, me këta përfundojt se zgjatëm, Aisha radiallahu anha, tha kur të patë vdek, pejgamberi Allahut e patë në voroz në dhomën e saj. Dhe ajo jeton të ati, flinë të ati, me përde, e të vori ndonë. Tha nërë, ma kur ishtë në mrejnë, jekës në teshë. Vdik që e Bubekri, tha e vorozëm ati. Po tha me vete, kja është burri jem, kja baba jem.
Ta kur vdiq Omeri e vorrosën, ta mo Aisha mbulesën mrena se ka ik. Ta kish natur pi Omerit se njeri huj, në shtëpin time i vdekon në varë. Aisha u tërpëron të vlezër të ndërshëm, motra të ndërshëm, Aisha u tërpëron të për njerëzve të vdekur, nëse në ndu këtër promo tash për njerëzve të gjavë. Allahun azze o gjelelusme, që ne të, që Allahu të në krenon më mbules, përshka këse mbulesa ash i badet, e nbe mbulesa nuk ash adet. Mbulesa ash i badet, sa e mbon qatë mbules, kesh problem të Allahu si me qenë namaz. Sala kur i cosh, kur dil shpi shtëpis, ketë gjunate Allahu deri këthesh në shtëpi. Nëse rrinë 24 orë jashtë, 24 orë në gjuna vazhdimisht. As ketë turb që me tërë vdekja me të monë qatë gjengje, a nëse je mbuluar, pasha Allahu në tregon Abdullah ibn Abbasi, ka qenë një grua e sprovuar, e ka pas dertë në mbulesës. Ka dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, transmeton Abdullah ibn Abbasi, thotë, a ketë një dëshirë me pa një grua gjeneti që ecë mbi tokë? Ta në trego, ta peshet që ketë gruan zeshkon. Kjo ka arti një ditë të pejgamberi Allahu, ka thonë, ja Rasul Allah, jam e se murë pi epilepsis, shabi thojmë. Jam e se murë pi epilepsis. Tha, luqo Allahu që Allahu të mëshëron. Që a tha pejgamberi Allahu? Si dush, tha i lutë në Allahu të Allahu të mëshëron. Si dush, tha banë sabër dhe kje gjennet. Kjo gru tha gjennet. Tha jetoj? 40 vjet, 50, 80. Gjennet, ja Rasulullah. Tha e vetëm luqo Allahu që ku ta hupi vedin mos të zbulon. Pa lutë pejgamberi Allahut për këtë gru që kur e ka hupi dhe vedin a mbulu sa zbulu. Ta hupi vedin. Dërsa ta shkon operim, shkon spital, shkon në gjenë, shkon këtu. E, po pizorit, pizorit, te ki kërku në gru. A ki lip gru. U të të ke kata dhe se po zlip gur për qelit. E di për kanë? Për fëmit të cilën s'ka një moshën madhore. Që të fëmit e tu? Tu! Tu! Që i hinderën e qelit, pa render. Ta po tut nëse po vëzbet. Gur për qelit. Allahu ka thonë fëmit pase me hinë moshën madhore. Para sabaut. Kone pushimit mazrek, mazjacije. Ska në drejta që të hinë të këdhoma e prindë, vetë me trokin derë. Jo, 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 thash, tash po vle me neve, aj. Allah i vogël, Allah pas më të vetë si ka bu. Allah u thot, ta unë kam frikë, pse gurë Allah u s'po në qonë. Lusim Allah u në zëvajgjel që Allah u atë zëvajgjel në i këthen derin si që kemi posë, edhe ma mirë që i kemi posë. Lusim Allah u në zëvajgjel që Allah u që asë gjëron gjokësat, grave muslimane namazlike që të mbulojnë trupat e tyre që të arrinë kënaqësin Allahut azza wa jall. O Zot i madh, mbuloj çdo gru që është zbulu. O Zot i madh, lutim Allahun azza wa jall që Allahu t'ia dashurojë mbulesën grave muslimane që të shpëtojnë nga zjarri i xhenemit dhe të jenë banor të xhenetit. Wa qul qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد ولذا تندرشم ما امنن الله دتيتويم ديسا چاسته
dhe do flasmi mbi një simbolit madhështor që Allahu Azza wa Jall na porositi në Kur'an i Kerim. Dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ruajti shoqërin me porositë të vazhdueshme mbi këtë simbol. Pra sot me emnin Allahut Azza wa Jall do të flasim me temën kujt dhe pse i pengon mbulesa. Duke lutë Allahun Azza wa Jall që Allahu shoqërin tonë ta ruan nga çdo intrigë dhe nga çdo kurthi që paraqitet dhe programohet për shoqërinë tonë. Vëllezër të ndershëm, s'ka dyshim se Islami ka kushtuar rëndësi shoqërisë në përgjithësi. E në veçanti gruas e cila e luan një rol të madh në dinin Allahu Azza wa Jall dhe në shoqëri. Për këtë arsye, nonët tona kur dolën nga medresat dhe shkollat e turpit dhe shkollat e shamis dhe mbulesës, dolën burra që u krenuan popujt me fëmijët e tyre. Për këtë arsye, vëllezër të ndershëm, Allahu Azza wa Jall i ka kushtuar rëndësi të veçantë gruas. E ka ngrit pozitën e saj. E ka veçu gruan në Islam. Duke qenë ajo sinon, e ka veçu ata duke qenë si bashkëshorte, e ka veçu dhe e ka ngrit duke qenë dhe si vajzë. Për këtë arsye gruaja në Islam gëzon autoritet të lartë. Derisa beteja janë zhvillu për çështjen dhe nderin e gruas, po dhe gjithë Islami ka ardhë njëndër arsye që Allahu Azza wa Jall na ka begatu me fe është çështja e ruajtjes së nderit. Derisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në tregon dhe në mëson se nëse cenohet nderi i femrës dhe njeri u reziston për të mbrojt nderin e gëruas, nderin e femrës, shkon të Allahu Azza wa Jall shahid. Këtë shahid lëk dhe këtë gratë të lartë, nuk ja jep Allahu Azza wa Jall vetëm atyre që e japin jetën për diçka të çmuar. Para do ledhët të ndërsh, armiqët e Allahut Azza wa Jall e kuptuan se për derisa gruaja besimtarë jeton me nderin e saj, çmohet në mesin e shoqërisë, s'kan mundësi ata që ta rënojnë dinin Allahut Azza wa Jall. Para të do jam sien di elemente kënteve kërjesore në veçanti nga anë e qifut. I pari element është rënimi nderit, makambja nderit të femrës. Për këtë arsye në emën të feminizmit apo në emrat të qërë, në emrat të drejtave të femrave, kurse ne jemi dëshmitar të kësaj kohë ku e drejta elementare e çështjes së gruas muslimane nuk i jepet. Pra nën kupton se nuk ka shpër qëllim me këto propaganda të rrënjshme që i paraqesin mesin e muslimanëve. Po kjo është vetëm për t'i mashtru besimtar se kinse ne jemi ata që i kërkojmë drejtat e gruas. Kur cenohet drejta e veshjes së saj, drejta e krenarisë së saj, ne detyrohemi që të grumbullojmë në shkrime të një pas njëshme që të kërkojmë drejtën elementare të tonën, e nëse na jipet një ditë do të gëzohemi për ta. Edhe pse vëllezër të ndershëm, kjo çështje elementare që nuk duhet faktikisht as që të diskutohet, përderisa ajo qetra ka drejta të lakurizohet, ka drejta të zhveshet,
përse atër e femra muslimones paska drejta të veshët. Pra qëllimi që i futëve vledhët të ndërsh, ashë për të rënu dinin Allahut, po për të rënu dhe popojt për të më kambë ata, e morën këtë parull që ne duem që ta qlirojmë femrën muslimane nga robrimi saj. Ndërsa femra islame asnjëherë nuk ka qenë e robruar, për kundrazi. Femra muslimane ka qenë margarit që Allahu Azze wa Gjellë në Koran i Kerim dhe në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë ardhur për të mbërojt femrën muslimane si non, si gru dhe si bi. Për këtë arsye kanë ardhur masa para parake që mos të cenohet nderi i besimtarës. Për këtë arsye Allahu Azze wa Gjellë ndaloj femrën që të del ajo dhe të shëtit apo të udhton pa pas trupëroje me vetë. Pejgamberi Allahu të ndaloj një femër që të udhton nëse nuk ka me veti një mahrem, një trupëroje. Pse e boni kështu, për çkak se femra është e shenjtë ndinin Allahu Azze wa Gjellë. Ndaloj femrën që të përzien me burrat e huaj dhe nuk e preferoj selami që femra faktikisht të del nga shtëpia e saj, për shkak se është një margarit dhe nuk godzon këtë margarit të shuajnë sit e ujgjve që cilët të qëndrojnë në rrugë dhe të ndojnë që të cenojnë derin e saj. Pra nderi femrës muslimone është aqilartë dhe o të ndërshëm që islami neve në ndaloj që as kemi të drejta ne në islam që të prekmi atë ndërë të qëmuar të larë që Allahu Azze wa Gjellë larsoj. Për këtë arsye me shkoj të ujë janë ndaloj që të përshëndetin për dore gruan e ujë, për shak se gruan është e shenjtë dhe mos të mund që shejtani që të manipulon dhe të cenohet ndërë saj. Islami vlezët të ndërshë, boni mosa para parake që të mos të cenohet nderi besimtarës, ku islami nuk në lejoj që të futemi ne në shtëpit e ueja pa vla par, pa mor leje para parake. Pra në nëlej islami që ne të shkojmë të dikush dhe pa mor leje që të futemi në shtëpit e tyre. Po ndaloj islami dhe në kur të rakasmi në derë mos të qëndërojmë për bal derës, për çkak se thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se kërkimi i lejes për të një dikun është për qëllim shiqimi. Pra mos qëndro para derës, që mos të cenohet nderi gëruas besimtare margaritës që qëndëron dhe jeton në shtëpin. Islami vëlletë të ndërsh në ndaloj neve që të hedhmi shiqimin, të shiqojmë gratë e huaj, që në kupton se islami e rujti këtë drejtë që mos të shuat nga shiqimet e një pas njëshme të njerëzve të shfrenuar. Pra islami është që e favorizoj dhe ngriti atë që lartë femën derisa e obligoj atë që mos të del nga shtëpia e saj vetëm e mbuluar. Pra armiqtë e Allahut Azza wa Jalla të nduan që të rënojnë islamin me di element. Elementi parë është rënimin derit. Elementi parë është rënimin derit të muslimanës. Për këtë arsye, kur së mundën ata që të arrin të cenojnë derin e besimtarës, e gjëveshën ata. Pra do leo të ndërsh. Dhe ne jemi dëshmitarë të shumë gjeneratave të kaluara kur besimtareve me dhun u aheqin bulesën dhe u amirshin derin, ma kamshin derin ato. Dhe me zogi nuk ash nga na lark a i cili krinte projekte të përimdimor, dhe në verogja nuk ash lark nesh a i cikli i krinte detirat e lindor. Pra të gjithë këta ishte misioni tyre që të më marin, të marin në përkom derin e besimtarës, pasi që si të tyre, pasi që dora e tyre nuk arrit, që të cenon derin e nanëve tonë,
gjisheve tonë. Ata jam zinë dhe e ndaluan mbulesën, e ndaluan dhe e penguan. Dhe këta të bashkohort nuk janë ditë qëtër, vetëm ata që i përndjajnë atyre të kaluarve. Po me gjitha ta fuqin e të kaluarve nuk e posedojnë, se do të bojnë atë që e kanë bo ato. Ata turki e boni atës, e boni e në Verogjë, e boni a me dzogë, e banën kriminellet që i shënoj historia, dhe s'ka dishim se ata që i tri i trashigojnë kriminellet e më parëshëm, nuk janë ditë qëtër vetëm kukla që krinë misionet të qërë. Pra që i fotët thënë s'kemi mundësi ne që të mbizotrojmë islami dhe muslimanët. S'kemi mundësi ne që muslimanët, si pas besimeve apo pretendimeve të tyre, që pretendojnë se ne jemi kafsh mirë për në formën e njerëzëve për t'i shërbi që i fotëve. S'kemi mundësi ne t'i shëndrojmë në gomor ato, për deri sa nuk ja grabitimi në nderin e tyre nga shtëpit e tyre. Nuk ja nënqmoj moralin, nuk ja më kammi moralin e besimtarë. Për këtë arsie, të nduan me fuqi që të gjëveshin besimtarë. E ditë vlerë të ndërshëm, ashtë rënimi familjes, minimi familjes. Këto janë dy elemente kryesorë, që unë kam frikë këto ditë, se kjo zhurmë me cila është ngrit, është për qëllim të kalon një ligj që sa arritën në përmes parlamenteve apo kuvendeve të krijuara të tyre të kaloj dhe të shtin shamin bashkarisht me atën mërtën në nënqëmuarën LGBT-n që të kalon shamia dhe të gëzohen muslimanët, a faktikisht minohet familja vle dhe të ndërshë. Për këtë arsye, kjo zhurmë nuk është e rastësishme. Kjo ka prapavi dhe kjo është mirë studiuar. Pra do leo të ndërshëm, ne duhem të jemi si qelë dhe të ndalojmë nga e keqja me atë fuqi që e posedojmë, të rëndojmë nga e mira për ndrishë. Allahun Azze wa Gjell do të hidhrojmë dhe Allahun Azze wa Gjell do të zbret hidhrimin e ti në mesin e popullit tonë. Dhe thonë këti qka anë hadithet pe nga merit sallallalli sëll, se Allahu Azze wa Gjell ku të i dherohat për një mëkat, apo kur më kambe në normat e Allahut Azze wa Gjell, Allahu i dherohat, dhe Allahu Azze wa Gjell e zëvret në dëshkimin e ti. Dhe kur i thonë, ja Rasulallah, a mund të shkateromi dhe ne, edhe pse në mesin ton ka njerës të mirë, njerës që nuk pajtohen me këto fenomene, tha po, pejgamberi Allah, tha nëse e keqja e mund të, nëse të këshind i mujnë të mirë, pra neje në këto ditë që të këshind në kanë mujtë neve, e pse vle dhe të ndërshëm, ne të shkateromi bashkë me to, nga se ne heshtëm, ne u bëmëm shejtona me meca, kur ata në cenuan më të ndërshmen, kur ata në prekën besimin tonë, kur ata në gjëveshën gruan tonë, kur ata në i mënkamban normat e Allahu tonë, ne nuk u paracitëm paratin e vetëm se me fjalë për gdhelë, se kinë se ne nuk jemi të i dheruar për çka, këse ne nuk i dheruam i për Allahun Azze o Gjellë, mos të cenojmë politikën e tërë dhe të shiqojmë në në mënirë strategjike, mujshmi mi pengu ata, a harrojmë se Allahu Azze o Gjellë ashtë i zemëruar dhe i dheruar. Haruam që tha për nga meri Allah, nëse shfaqen di dukuri në mesin e umetit tim, di nëse prit në ndëshkimin e Allah, Azze wa Gjell, nëse përhaqe për të amoraliteti, nëse përhapët zinaja dhe kamata në mesin e umetit, prit në ndëshkimin e Allah, Azze wa Gjell. A nuk janë këto fenomenet të një pasnjashme të cilët shfaqen në mesin tonë, e nëse në mesin tonë s'ka njerëz që i parandalojnë, s'ka njerëz që cilët e ngritin zonin, s'ka njerëz që i dhërohen për Allahun Azze wa Gjell, atër Allahu do t'i dhërohet, do t'i zemërohet dhe menet, dhe Allahu ku t'a zbret në dëshkimin do t'na kaplon të gjithë. Edhe pse ne jemi dëshmitarë se ne vetëm sa i kemi hapsin nga dëshkimi Allahut Azze wa Gjell. Dhe pritet që të him dëshkimin e
pritimi që të him dhe dëshkimin që vjen pas nesh. Me gjitha ta ende nuk jemi vedisu se këto janë rrjedhore apo rezultate të idhrimit Allahut Azza wa Jall. Pra do leo të ndërsh, Allahu Azza wa Jall e fortifikoj i femrën kur boni masa parandaluse, masat parandaluse që femra mos të shfrenohet dhe mos të shfrenohet gjithashtu dhe mashku, nga se femna është një sprov ma e madhe që ka paralemru për nga meri Allahut në umetin e Muhammedit sallallahu alaihi sallam. Për këtë arsye, thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, nuk kam lënë sende më sprov më të madhe për umetin apo për burrat e umetit tim se sa femra. Pra femra a sprov. Dhe thot për pejgamberi sallallahu alaihi sallam, dine se dunjaja është e gjelbër dhe amël, pra është e kanëshme, e lakëmushme, e dashur. Dine se dunjaja është e ambël dhe e gjelbër. Wallahu ju ka që juve në këtë dunja më kamës. Dhe ju shiqon Allahu çfarë bove për onin e ta. Pastaj i tha pejgamberi Allahu, itte ku dunja, itte ku nisa. Pra runo prej dunjas dhe lakemis të madhe ndaj saj, dhe keni dëro dhe runo nga sprove e grave, nga se beni Israilët janë shkateru për shkak sprove së femrë. Dhe pitë Hudhejf ibn Jemanin, tha femnat e beni Israileve a për një dit e kanë lonë fejnë Allah? Tha beni Israileve a për një dit e kanë lonë fejnë Allah? Tha jo, fejnë Allah gradualisht e kanë lonë. Kur urnoj Allah me bon nuk e banën, dhe kur ndaloj Allah azze o gjel, ata nuk e ndaluan. Pra nuk e përfidhen urdhin e Allah, dhe e më kam bënurmi urdhin e Allah, gjithashtu dhe nuk u ndaluan kur i ndaloj Allahu, Allahu Azza wa Jall i boni e lash dhe i shkatëroj beni Israilet. Pra keni kujdes të jeni nga ato që të zbret dhe idhrimi Allahu Azza wa Jall mbi ju, e të jeni nga ato të cilat i shkatëron Allahu Azza wa Jall si që ka shkatëru beni Israilet. Pra transmiton në Nawas ibn Sam'ani, i cili thot, pejgamberi Allahu të pru një shembl, cili ishte shembli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shemblën të cilën e sili është shembli i islamit, është shembli një rrugë. Shembli i islamit është shembli një rrugë, që në skajt të kësaj rrugë është një thirës, paras kësaj rrugë gjatës dhe majtës ka dy erë. Ka dyer të hapura, mbi ato dyer janë të mbuluara me perde. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në skaj të rrugës është një thirrës, ndërsa mbi këto dyer është dhe një thirrës. Sa herë njëri që tenton të hapë këtë perde apo të afërohet afër kësaj dere, thirr një thirrës dhe thot, mos e hap, mos e hap, se nëse hap do të bish në ta. Tha e dini ku shansh kjo rrugë është islami. Thirësi i cili anë në skajt të rrugës, tha Kur'an. Ato që janë të lidhur me Kur'an, dhe ato që i përgjigjen Kur'anit nuk devijojnë, nuk lajthitin as njëherë. Tha dyert të cilët janë dyert e shejtanëve, dyrë të apura e ndirë të shejtani. Thirë si që li thërët, thët ashtë besimi, besimtari që e kanë zemrën e ti. Ser njëri që të nëton që të shiqon në haram, zemrë e ti redhët, bëllë sinin, bëllë tiktokin, bëllë për talët. Pra besimi deri sa nëse rënohet besim, aj që e hapë këtë derë, tha kameran ta. Këtë arsije sa ankesa kemi sot të burave pleç të cilët me TikTok. Kemi ankesa nga gratë e tyre të natën TikTok buri plak, në vend se me lexu Kur'an, në vend se mu mor me u përgatit mu taku me Allahun e ti, shfleton TikTok-i dhe portale dhe komunikimet me
Lloj lloj gjinie për shkak se thot pe kaloj natën pe odaferona në këtë forë. Para dolejo të ndërsh, a i thirë si kash Kur'ani Kerimi, nëse ne lidhmu me ta, kja litari që na lidhë mes neve dhe Allahut Azze wa Gjell, që thot pe Ameri sallallahu alaihi sallam, pjedje pjesë e litarit, një anë e litarit të është ndorën e Allahut, tjetra pjesë është ndorën tonë, nëse ka përsh në ta, do të shpëtosh, Allahu në po për jetim. Pra ledhë të ndërshëm lakuricia dhe zbulimi është mision i shejtanëve dhe pasuesve të tyre, është tradit e sataniste që tharet në ta. A nuk ishte baba jonë Ademi a.s. bashkë me Havën hinë në gjennetin Allahu, dhe Allahu Azze wa Gjell janë daloj që të hajnë për një pëjme. Dhe kur erë shejtoni tentoj që të zbulon, që të zbulon trupin e tyre, shejtoni këtë intrigat i bante që të sheh të ndaluarën që ja kanë ndaluan, Allahu Azze wa Gjell të shiqon trupin e Ademi dhe Havës. Pra atë ajerë me intriga nuk i thatin hani prej kësa i peme se Allahu ka më idhnu me ju. Jo, po dha a keni dëshirë që të hani prej kësa i peme, se nëse hani prej kësa i peme do të jeni të përhershëm në ta. Pra atë Allahu ju ka ndalu me ongër që mos jeni për gjithmonë. Hani dhe u betu në Allahun Azze wa Gjell, se une jam ai që li adu të mirën. Ata të cilët sot në dalin thëjnë, jedojmë të mirën juve, na për juve jenë. Na jenë anë shërbimin tuaj. Për këtë arsijet të ndojmë që të gjveshmi juve, që nëse gjveshni ju, atëre ne arrim qëllimin tonë, pra që i toni e mashtroj Ademin, e mashtroj dhe Havën, ngranën prej kaj peme, që ka thotë Allahu Azze wa Gjell në Kurani Kerim. Tha Allahu Azze wa Gjell tha vetëm me ngranje u gjvesh trupit tërë. Pra me i thime me i thi normat e Allahut gjveshët të rupi. Pa gjveshja e të rupit lakuricia a sunet iblisie, sunet i shejtanit që të nton të lakuricon gjdo bit të Ademin. Aje lakuricoj Ademin dhe bëshortën e ti, pra i të nton të lakuricoj e gjithashtu dhe ty. Për këtë arsia Allahu Azze wa Gjell na tregon se Ademi dhe Hava nxituan që ti mbulojnë, që ta mbulojnë trupin e tyre me gjethat e pemve të gjennetit dhe u penduan të kallahu Azze wa Gjell. Me Allahu Azze wa Gjell të regon Kurani Kerim se Allahu pendimin atyreve ja pranoj për këtë asbri e izbripin në tokë me caktimin e ti, mirë po nuk i latë e lakurit zuar në këtë dunja, mirë po Allahu Azze wa Gjell zbrit i pet ka prej gjennetit në dunja që ta mblojnë avretin e tyre dhe të jetë zbukurim për to. Thotë Allahu Azze wa Gjell, wa libasu taqwa dhalike khair, e mbulesa apo petka e taqwa lëkit ashtë edhe me mirë. E dini përse? Për çkak se nëse bëhet veshja për Allah, nëse mbulohet femra për Allah, s'ka medale më të madhe në këtë dunja dhe s'ka qinë më të madhe dhe më të lartë që e gëzon dikush në këtë dunja ma shumë se ajo femër e cila përfil urdhin e Allahut të vetë, nga se pejgamberi Allahut ka tregu për një vepër madhështore që ka mundësi për shkak një femër e ka mundësi njëri t'i hupë se vapët, gjithë se vapët e kësaj veprës kiri badetit madhë. Cina kjo vepër? Vepër e cila krasohet me gjihadin rrugën e Allahut. Dhe e për që e lexojmë na këtë hadith shpesher. Dhe kjo është hadithi që thonë të Ibn Xema, më konë që sot unë e shkruj një liber, në fillim të çdo kapitullit do t'ja filloj me këtë hadith, që thotë për Amerë Allahut, inë në mal amalu bin një jetë. Dhe e pra shpërblen të Allahut si pas një jetit. A i cili e ban hijëretin për Allahun dhe për nga merin Allahut, e ka shpërblimin të Allahun dhe për nga merin Allahut do të dëshmon, do të dëshmon për shpërblimin e ti. Ndërsa a i cili ban hijëret, pra ban me për nga merin Allahut, shkon në Medine me për nga merin Allahut, e len pasurin e ti, e len vatanin e ti,
e len çdo sen që e posedon, mirë po qëllimi nuk e ka për Allah, por e ka për një viz, për një femër, tha e ka shpërblimin të ajo. Pra do të murat, ku është përblimi i qërecit, ku është përblimi i gjihadit, ku është përblimi i sakrificës, o shtok për çkak se një femër u bon shkak që ja humbish përblimin madhështor që Allahu Azze o Gjell pregatit të për të gjennet. Mirë po një jeti nuk e pat për të pas. Pra Allahu Azze o Gjell zbrit petka nga gjenneti, në stolisi dhe u vesh, në i dha dhe një shansë ne që të mos të lakurit zomë. Mirë po pejgamberi Allahu na tregon se për fat të keq, ne nuk do të kemi model dhe nuk do të mbërfillmi urdhin e pejgamberit Allahu, mirë po do të jemi ato që i pasojmë të huaj. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do t'i pasoni të qert, pëllam pas pëllami, hap pas hap. Dhe i sa njoni nëse njeri nga ato, nëse përpichet me hin birën e ardhucit, do t'a bani dhe ju. Tha një Rasul Allah, kush janë këto? Qifutët dhe krishterët? Tha ka dikush për post qifutët dhe qikrishterët. Kush e ka paramendu me i rinjall dhe pleçton se në katunet tonë në vend dikush për përëndimit me qenë për dore hetë sa ba e shatit se amërzit gjatë notës? E kështë e mendu dikush? Këta e kështë besu dikush? Këta nuk e kështë besu. Kush e kështë mendu se një ditë shqiptarë tonë burrat e mdhej 40 vjeqar dhe 60 vjeqar darin paraden e kerenarista është të gjujtë? Që do me thonë që unë jam kërenar që jam për gru, unë jam kërenar që jam dashuru me një bur, unë jam kërenar dhe nuk shloj pej këta, nuk ka kompromis në këta, unë du me vdek këtë gjenjë. Kush e ka mendu? Kush e ka mendu se nëse i shleton listat të regjistruarat pa turpshmit, janë me mija në mesin e burrecave tonë. Që ne u krenojmë me burrat të cilët dhe ma herët i këndojshmi i kongë për çka këse filoni e ka vëra filonin se ja ka shiqu gruan ati, ndërsa sot a i vetë me duart e ti, a i sot e shpalos a vëretin e ti, sot e publikon gruan e vetë në portalet të ndërishme dhe këtë konsideron këtë emancipim. Konsideron këta përparim, konsideron këta civilizim, se onë me gruen te me kam dal në selfie dhe më kanë pa dunjoj. Unë e jam a i cili e ekspozoj gruen time, pra deri ka arrit në qkall që nuk ash e besush. E që ndodhë mësë me pasqen e manet, që njerëzit për qdo dit më pysin dhe kanë derte dhe probleme familjarë, diçka nga ato ju kështë ja tregu, po po ja tregoj njënën prej atinëve që tregoj një shok dhe tha e takova një Zvicran dhe hinëm bised me ata dhe më tha jemi të martum amo me marvesh. Që ish me marveshje? Tha do me thonë me marveshje unë shkoj ku du dhe ajo le shkoj e ku doj. E pyta ata për kuriozitet dhe i thash a keni fëmijë? Tha po. E tha si ka mundësi që me pas qefa jo me dal një natë e fmi, tha unë i këshiri. Tha ti e përkun, fmijën në gjepin tanë se gruja ka shku mu ekspozu, gruja ka shku mu dëferu, kërse ki musteqa gjia i cili i dërigje i sel të musteqët e veta, e sot del në paradën e kerenaris, edhe i merë modelet e uja, asu që i tha pejgamberi Allahut, keni mi për cilë të uaj hap pas hapi, plom pas plome. Deri sa nëse përpi që të ndonjoni për atinë me i birën e ardhucit edhe ju keni me pishti krijetët. Ku je ti që i thot Allahu tanë që ndronë 17 herë mas pak, i thot gajrin madhdubi alejhim walad dalin. O Zotë, mos u banë muen nga ato që i dhëruti me to. Me kanë a i dhru Allah, a i dhru me qifut. Allahu Azza wa Jalla i dhru me qifut. Pra ta Omer ibn Khattabi e kish një dert një gajl. A di cili ishte derti maj madh i Omer.
Thënë Omeri, po tut nga se po vjen një gjenerat e trive që nuk e din qka është gjahiliet, ignorancë. Gjveshe, ala në kujtësia u leo të ndërshme, nuk ashtë përparim. Asë nuk ashtë mod. La kujtësia ashtë prapambeqe, edhe si pas atinve të cilët të ndojnë që ta nënvlerësojnë bulesën e musliman. A nuk janë ato që në mësëshin se ne këna preordhin për majmunit? E ta është pëpis ato darvinista dhe pithoj majmuni akon me teshë, se efte apa teshë? A nuk ishi ju që në mësëshin se na jena preordhin për majmunit dhe majmuni ka qenë lakuric e ashtu si që janë kejt kafsh dhe kafsh kanë met që ati në qatë parimin e vetë, nuk e kanë drishu dhe nuk janë vesh. Prav kafshet kanë met kafsh të lakuricuar se janë kafsh. Ndërsa ne jemi mbulu për shkak se jemi njerëz dhe më të lartë. Pra Allahu me mbules neve në ngriti, në civilizoj, në përparoj, e nuk në mbula të lakuritzuar si që i lakafshët. A nuk jeshi ju që i dojshin e e kera prej ardhë i majmuni? E pas taj majmuni që ka boni? Majmuni thë duke u zhvillu, duke u civilizu, filloj a i dolec ka minuan, me mblua vretin e vetë, e pas ta i filloj mu civilizua la ma shumë, e filloj me vesh të esha, e pas ta i filloj dhe filloj. Pra ne në mësuat se njeri u zhvillu dhe u emancipu dhe u civilizu me veshje dhe me stoli. Përse sot, jeni ata që diskutoni se a duhet dveshët, a duhet zhveshët, kurse ju e quishti pra pambeqe, zhveshjen dhe një. A në thëshë i se kanë gjenë prapambetur, pas të janë emancipu dhe janë përparu dhe janë zhvillu. Ndërsa tash, ka jemi të zhvillu. Na kena të zhvillu të mas ka qenë aj babloki jonë si pas juve të majmuni që akoni gjvesh. Nëse shkonë në gjungëllë, ledhe të ndërshëm gjungëllë, njerës dhe pa ditë. Aj has, aj takon njerëzit ato. Me katë lëk dëveshëm atë zhveshëm. A i takon ato dëveshur apo dëveshëm? Dëveshëm. Pa dëveshëja ka nga përparim apo prapambeq? Dëveshëja prapambeq? Mirë po vledhë të ndërsh. Na për çkak se na i nështruat në mediet, për çkak se ato fabrikuan dhe na kepën tesha si qdashtën ato në emën të mudës dhe na i veshëm ato deri sa i veshëm dhe pantolonët e shkira për çkak se për i veshën në to. Ndërsa për para që ka dhëshin nonët tonë, ecë t'i arnojmë pantolët se marre po të shef dikush. Sot marre është me të pa me pantolonët të pa shkira. Për çkak se ne vledhët të ndërshëm, e lam dinin Allahut azze o gjel dhe me nduam se ata janë matët civilizuar, kurse faktikisht deri shumë frik ato se kanë ditë që ka është banjo, asë kanë ditë të pastrohen, po dhe pjesë të fest të tyre, disa prej tyre kanë, se matë të kualla, matë i devoqmi, matë të kuagjiu, ashë a i cili nuk lahat, magat. Qa janë shma i devoq? Atë si se prej kuj, sa magat, qa janë ma i civilizuar. Pra të leo të ndërshëm, Allahu azze o gjelë, s'ka dishim se femrën për neve ka bon sprov, për këtë arsije adesh që mosat e siguris t'i merë që t'a ruan nderi në femrës. E mbëroja me e mirë për femrën kusha? Mbulesë. Ti që ki e gurë diamonti a i qetë ti në bordë shpije, së kur që i qetë plugat ku i le, apo diamontin e mshe dhe fortifikonë, dhe mbulon. Ska diqim se ma e qmuar e duhet mbulu. Ajo ma me pavler duhet lijet jash. Kundrat që i blen të reja i merë i ngren në raft, ndërsa papuqet që i shkel për dit i len a jash. Para ta Muhammed Hasani njoni prej hoxallarve ton, tha kur shkoha në Amerikë, mas i e krita ligjeratën, tha po thoj një Amerikane një gru don me pranu islamin. Dhe dërnoj. Tha erë dhe tha shadetin, e pas taj unë e pyta ta dhe i thash, qëfar qoj dje që ta pranojsh islamin? Pse ti e pranove islamin? Tha për çkak se nuk e posh vetën ma krenore dhe ma të fortifikuar dhe ma të nderuar se në fenë Allah.
nga se teri gje apo ne jemi me një civilizim që jemi shëndëru në vend të sholës. Kush ka nevoj me kri nevoj në vend, vend të na dhe kalon në le. Ndërsat vetëmin muslimant janë ata të cilët janë porosit që ta qmojnë grojën e vetë, që ta nderojnë ata, që ta ruajnë ata, që ta shiqojnë si sitë e ballit të tyre, që ta nderojnë atë grujen, atë djali, apo fëmiu si nan, ta qmojnë ata dhe ta nderojnë. Pra vetëm islami ja ka dhonë të drejtën vëlezët të ndershëm, femrës bozitën që e meritonë. Ska sistem rruzullin toksor e as ka për të arë sistem rruzullin toksor që e fortifikon nderin e femrës ma shumë se islami. Për këtë arsye, nëse një musliman ka ra me një gabim ndaj një grua, dije se e ka shku dhe një vrim të fortifikatës të Allahut Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall i ka prunë këtë fortifikata dhe masat sigurimit. Kur bën tradhtit të ndryshme në veçatin, mesin e familjarëve, paraqitën telefon, hoxha çka të bëjnë? I tha, ma e din Allahu kur ka thonë mos mu përzi, tha pedim tasha më vonë. Të thonë që na duhet me provu, me ranë këtë në dëshkim, e pastaj mu vedisu, edhe pastaj nuk vedisu. Përshka? Përshka këse ku të vjen e dasë me arshëm, tha pse ishin vëra filoni dhe filoni, tha për tukëci i beuqë. Tukëci e kishë prej gishtët. Pa i qishë kësen pa e prej gisht. Do dho që ti e len ata me ta cenu nderin ma të madh, ma të qmuar që Allahu Azza wa Jall ka begatu, që pregaditet me qenë një nan e cila e lëkun gjis, e lëkun gjepin dhe e rrit një bur që krenohet bota me ta dhe gjisën që e përvajcan gjisën e shoqrisë së saj, ti e len ata që ta ceknon në gjdo si ta shiqon ata çdo kush, para ata vlejo të ndërsh, çka banën komoznistat në mesin tonë, neve na gjyveshën, na i gjyveshën në gerat, na i hekën një kabin bulesë, edhe pse babat lartë tonë që i kena mëri në gjallë, kanë rezistu për çështjen e mbulimit të fityrës, për këtë arsye na jena në gerat ditë kur s'kemi rezistu në këtë çështje, për këtë arsye derisa zbulohet ajo më e famshme, më e bukura, atëherë prit edhe cenimin avash avash, ngadal. Moda ta çka dal me veshk si thoj veshje, moda ka dal pak me pantollet e poshtë, të përpjet me mbulu kokën, ndërsa kom të poshtë, moda ka dal dhe moda, ha nuk e din se mbulesa nuk është mod, e mbulesa është nuk është adet, po mbulesa është ibadet. Ti si kur Allah unë tanë që i ban namaz, a ban ne vetëm me një ruku dhe me një sejsh dhe s'po bajka, a ban ne vetëm kam me nejt s'po bajka, a ban ne vetëm abdes me mor s'po bajka, a ban, pra kjo është i badet, duhet krije në formën si që Allah u asë dhe uaqele pëlqen dhe e donë. Allah u të kanë deru me mbules, Allah u asë dhe uaqele të kanë deru me këtë i badet, për këtë asie, gratë si kanë mundësi me i në gjennet, pa gjihad në rrugën Allah. Ajo hinë gjihadi saj është mbulesa saj. Gjihadi gruas, ambulesa e saj, rezistenca e saj, që mbulon të rupin e vetës, dhe bukurin e saj nuk e shfaqë vetëm para burit vetës. Dhe mbron gjithashtu shoqërinë që sinë të njerëz dhe musliman dhe mos hinë gjuna, për shkak se nëse ajo del nga shtëpia e saj, si ka thonë pejgamberi Allah, atëre shejtani është ai që e udhëheq, që e zbukuron dhe e banë që njerëzit të shiqojnë. Për atë thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se beni Israilët në këtë formë u shkatruan, kur heshin di femna, e kjo ishte me e shkurta, në mesin e ditë gatëve, që ka bante kjo shpiki disa shtikla, që hipin to dhe u bo baraz me to. Pra shpikja e shtiklave është nga gratë që i futë. Dhe me vete e barë të një nës të dukatit që e mbërshjelt me loq, edhe në tank ishte parfim. Dhe kur kalojnë të pranë meshkujve, e lëvisë të ata që shloje parfim. Për këtë arsye u leo të ndërsh, në këtë formë janë, në këtë formë ato arritën që të idhrojnë Allahun Azza wa Jall,
Allahu Azza wa Jalla i shkatroj ato dhe do të i shkatron gjithë ata që veprojnë si to. E disa pretendojnë dhe mendojnë se mbulesa apo shaminja është vetëm në Islam. Kjo mbulesë ka ardhere. Apo si pretendojnë disa se është tradita arabe. Këta hajdutët të cilët tentojnë të shesin fejnë Allahut për dipor. Ka morë dilek, ta është duen me dollë media me thonë se mbulesa, shamija është tradita arabe. Nuk është porosi kuranur. Ledhë të ndërshëm, shamija dhe mbulesa para se me qenë të ne ka qenë edhe të popu i qerë. Për këtë arsye, gratë që i futëve sot janë të mbulura ato që e praktikojnë fejnë tërë. Mirë po mbulesa atyra u pengon dikujt, nuk u pengon. Nën Tereza i pengon mbulesa nën Tereza dhe i pengon dikujt. Shamija nën Tereza dhe i pengon dikujt. Pra ajo ka të drejta që të mbulon kokën e sang, ndërsa muslimonet nuk kanë të drejta që të arruin derin e tërë. Shamija ka qenë edhe të popujt e vjetër, ka qenë në të gjithë fetës. Mbulesa e femrës ka ardhë me islamin, thash une, para se Ibrahimit ka ardhë me Hawër, nonën e njerëzimit. Kur ka dhim tokë, Allahu i ka zhip mbulesë që të mbulo. Janë mluën të gjithë gratë e ndërshme. Dhe që i futat sot e kësaj dite, gratë e tyre i mbulojnë bire, ato i mbulojnë të cilët e praktikojnë në fejen, e tyre i mbulojnë me burg. Ndëgjone këtë transmitim nga Aisha. Aisha radiallahu Amrat ibn Abdurrahman, Amrat e bintu Abdurrahman, e pyet Aishën, kur Aisha i thot, se të kishtë qenë pejgamberi Allahut gjallë sot, ti kishtë pa gratona si dalin të veshura dhe të pafimosura, tha i kishtë ndalu dalin gjami. Si që i ka ndalu Allahu gratë e beni Israilve nga gjamia. Amra tha, o i gnone e besimtaru, pse Allahu gratë e beni Israilve i ka ndalu nga gjamia, tha po. A di kur i ka ndalu Allahu Azza wa Jalla, dhe që atare janë paraqit menstruacionet të gratë. Menstruacionet të gratë kur janë paraqit? Të gratë e beni Israilve. Për çkak se kanë dal ato të zbukuruara të parfimosura me shku në xhami. Dhe Allahu ja ka ndaluar atyre që të prezentojnë xhami për çkak zbukurimit dhe për çkak parfimosjes. Pa thonë të Abdullah Mesudi, e shef një gru të zbukuruar të parfimosur del prej shtëpis dhe e pyt ata, ku po shkon, thot, me vizitu një të sëmur, me përcil një gjenazë, me ushtje një jetim, apo me bo i badet shtëpirë Allah. A nuk e din, thot, që qanje shkreta se me adhëru Allah në vetë, në shtëpirë e saj, ashtë me mirë se kjo krejt që e banë. Për shka këse? Tha, kur dole për i shtëpis, e komandon shejtoni. Allah në rujtë. Për atë Allahu Azza wa Jalla shka thonë Kurani i Kerim, wa qarna fi buyutikun, qëndroni në shtëpitë e juaja. Qëndrimi i gruas në shtëpi është jihad i pëlqyer, i dashur tek Allahu Azza wa Jalla. Wala tabarrujna tabarruj al-jahiliyyah al-ula. E këtërve që i thojnë tradit arabe, pi tregoj. Çka thot Allah? Dhe mos u lakurizoni si që në lakurizu gjahilet në kohën e arabizmi. A ka në tradit arabe mbulesa apo lakurizia? Allah u thot, mos u lakurizoni si që në lakurizu kush arabet. Edhe pse në kohën e gjahiletit ka pas tre loj gra. Disa prej tyre ka gjenë të mbuluar dhe i ka mbuluar dhe fityrat e tyre. Dhe këthojnë janë ka qenë gratë që i ka met pej fejëse Ibrahimit a.s. si që ka met sinetimi dhe madhërimi qapës. Pra sinetimi në nga e këna mur, nga Ibrahimi a.s. Arabët në gjahiljet a janë bo sinet,
jenë bozinet. E na mu të bo muzinet si mos një përngjoj ma tinë, apo? Jo, pejgamberi Allahu të ka pëlqejnë. Pra nëse ka qenë një dukuri, që e ka pëlqejnë pejgamberi Allahu, ka urnu në ta, duhen të bojnë. Po si do qoftë, këto kanë qenë pak. Ditat gratë kanë qenë ato që kanë bo tavaf për dhe qabës lakuriqë. Ma kene salatu min del bejti illa mu kene vë të zdi. Thotë Allahu Azza wa Jalla, i badeti rrëth qabës të karabët në gjahiljet ka qenë me fishlime dhe brohoriqe. Që këto brohoriqe na, kër i rrëjmë durët, ha? Që i tha njoni mirë, tha ishte njoni, ishte martu, amo si duket gërujen që cilën e ka martu se ka njohë, për ata i rrëjmë durët. Sa të martohet dikur janis me re kryen. Sa të martohet mas janë i muja re kryen. Për këtë asie brohëri që të kanë qenë një tradit e mushrikve që e kanë bo për rrëth qabës. Dy dhe pishkla. Pishklima në qilë. Kanë fishlu. Gerat kanë bo tawaf lakuriqë. Ka thonë se neves në takon mërrejt musel rrëth qabës me tesha që i kena bo gjuna, i ka nejk tesh. Kjo ka në tradit arabe, lakuritësia, apo dhejshja ka në tradit arabe. Lakuritësia është tradit arabe, që pejgamberi Allahu t'i ka ndalu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka quaj Ebu Bekër Siddikun një vjetë para se me shku në haqë, dhe ka thonë vitin e arshme nuk ka për të bo të avap një mushrik, e asë lakuriq ndalohet. E lakuricia që përmenë në Koran gjahiljetit të parë dhe shumica ka qenë zbulimi kokës. E ka zbulu kokën edhe fityrë. Disa fityrë, disa kokë. Ki ka qenë, kjo kështu ka qenë gruja e Buxhelit. Gruja e Bolepit ka qenë që e ka zbulu fityrën dhe kokë. E po mirë tash gjahiljeti bashkohor, ignoranca bashkohor, me donë kafiqet e bia, me i po bjet tonë, kafiqet bashkohor, a nuk ja shkojmë gjahiljetit në më parsh, a nuk ja të i kalojmë dhe modës e perëndimur, a nuk ja të i kalojmë qitetët dhe vendet publike që i shofëmi ne, a nuk ja të i kalojmë dhe atinve që ne kanë përcjellë modën, për këtë asie u leo të ndërsh, për deri sa ne nuk e edukojmë gruan tonë, për deri sa ne nuk ja dashurojmë fëmijës tonë, mbulesën dhe nderë, dhe nuk e edukojmë me islam, atër e runa zëtë Allahu Azza wa Jalla, do të në ndërshkon dunjo dhe në akhirët. Këshiri sa probleme familjare janë për shkak lakuricis, ku ja ka fillu, për çka kë pantolonët pisi e ki bletin pazar, ti e ki pruan një shejtan të shpia jotë. Për ata mos i mësho kryes asaj, po mëshoj kryes tonë. Për çka këse ti ki arru që çka ka thonë Allahu Azza wa Jalla dhe si duhet femna muslimonet të vishë. Si duhet femna muslimonet të del nga shtëpia asaj. Si duhet femna muslimonet të del dhe kur të del dhe pran kuj të del. Për këtë asie vlehët të ndërsh, duhet me pas në kujdes të ma, që mos të më kom, mos të më kom mi normat e Allahut Azza wa Jalla, e të bim nga sini Allahut Azza wa Jalla, se nëse bim nga siri Allahut Azza wa Jalla, Allahu Azza wa Jalla në ndëshkon dhe neve si që i ka ndëshkuan ata të më parshme. Ratë Allahu thënë dhe mosu lakuritësori si që në lakuritëzu arabët në kohën e gjahiljetit. Ata e zbulojshin në vetëm një pjesë të trupit, ndërsa ne, runa Zot, e zbulojmë tërë trupin. E shfaqmi tërë trupin. Kurse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se gruja është avret, që të nënkupton avret që duhet të mbulohet, dhe nënkupton zinet anë zbukorim që duhet gjithashtu të fshehet. Për atë Allahu Azza wa Jalla nuk e obligoj shamin apo mbulesën për të rubru gruan. Mirë për Allahu e obligoj shamin edhe mbulesën për të kerenu dhe për të liru dhe për të mbrojt gruan.
Allahu Azza wa Jell nuk detiroj diçka ndaj femnës e as ndaj moshkrit, dhe vetëm ajo që është e dobishme për ta. Për këtë arsye këto janë elemente krijesore që nuk ka dyshim në ta. Ai i cili diskuton këtë çështje, vetëm me ishkumenja se a duhet as duhet del prej fejës Allahut Azza wa Jell, ai nuk është musliman. E pse ata dojnë që prej neve që ndodhe lakuricia, për çkak se Allahu thot në Kurani Kerim kanë dëshirë të bon jo besimtar të gjithë bota si që janë ato, për çkak gjelozis që e fshenë në gjoksat e tërë, nga se ndërë shmëri nuk ka metë mon shtëpit e tërë. Mostratia të ato është e çuditshme, 35 milion femra si pas statistik, 35 milion në dit që i tradhtojnë bashkëshortët e tyre në Amerikë. 35 milion në tradhtojnë për çdo dit. Tradhtia është normale që me tradhtu. Mos me tradhtu është e të çuditshme. Për këtë arsye u leo të ndërsh, ku ta shohin se në mesin e muslimanve nuk ekziston një dukuri e tillë, ato gjelozojnë, ta gjelozojnë mbulesën tonë, ta gjelozojnë shamin tonë. Për këtë arsye replika e jonë me e mirë është që ajo që është e zbuluar ta mbulon vetën e saj. Ata që tentojnë që me ligjë neve për 16 vetë, ajo të prite para 16 vetëve të mbulohë, që ta thënë parimin e ateistave bashkohorë, sekularistëve, armiqve të Allahut dhe të fesë Allahut, që teoria tyre të mposhtë dhe ka më mposhtë. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jell na tregoi dhe na paralajmëroi neve se feja Allahut ka më përhap dhe ka më arrit ku ka mrit dita dhe nata. Pse këta e diskutojnë sot për shamin? A vallë, a vit shamin e kanë problem? A çështjen ekonomike kanë zgjidh? Çështjen territoriale kanë zgjidh? Çështjen e shtetërore kanë zgjidh? A kanë zgjidh diçka kurxhos kanë zgjidh? Ata e diskutojnë shamin për çkak se vëllai të ndershëm, dukuria e shamis, simboli islamit, po hec, po i hin në kombët e tyre. Den Allahu Azza wa Jell që e përhap fejnë vetë. A muni rezet e dilit dikush minon? Qa që kanë mundësi ato me pengu dinin Allahu? Për këtë arsye kjo diskutim është për shkak se janë të shqetësuar pse femra me shumicë janë duke umbulu. Për ata unë mendoj se duhet të miret një iniciativë para se ata të diskutojnë çështjen e votimit apo jo votimit, një iniciativë publike më të madhe që femrat muslimane të mbulohen. Kjo është sfidimi më i mirë dhe më i preferuar që e kënaq Allahun së bari dhe i mlefos armiqt e Allahut, munafikët të cilët dalin nëpër media dhe na ofendojnë shamin apo mbulesë. Për këtë arsye çdo femër musliman sot je ajo e cila vendos të jesh në palën e munafikëve apo në palën e muslimanëve. Ti sot vendos, sot mbuloje vetën tone që të plasin, që të pëlsasin nga mlefti munafikët të cilëve u pengon për apja islamit. Mirë po ne i thejmë, kemi thonë dhe për para dhe po thejmë, këta s'keni mundësi, s'keni aftësi me ndalë, nga se feja jonë është e tillë që ka thonë shtrengoje së të dush, se ajo vetë se forcohet, liroje së të dush, se ajo përhapët. Feja jonë asi ku topi i gomës, sa ti mshojsh ma shumë, aqë ma shumë gritet, sa të diskutoni ma shumë, aqë ka mu përhap. Keni me po, se dhe bërë një statistikat, se në Kosovë vitin e arshëm, do tjetë mbulesa e difisht, sa ka qenë, për çka këse ka thonë, pejgamberi Allahut, këtë fe kanë me bartë, ata që kërenohen me këtë fe, dhe ata që e luftojnë këtë fe, dhe në fund, Allahu i kërenon ato që kërenohen me fe, dhe Allahu i mposh dhe i përmbus ata të cilët e luftojnë këtë fe. Allahu na bon për atinve të cilët krenohu me këtë fe. Wa kulu kavli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد ولازتن درشم في المش فلم درم الله عز وجل I cili na bëri pjesë marrës të dinit të vetëm të pranuar të kaj. Falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, I cili pasi që na krijoi nuk na la të hutuar. Na zbriti libër dhe na dërgoi pejgamber. Ku ata na mësuan dhe na udhërofien në rrugën e xhennetit Allahut. Lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu Fjalët e ti dhe fjalët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam të zonë në vend në zemrat tona. Sot me emrin Allahut Azza wa Jall do t'ja kushtojmë disa fjalë. Nanës tonë, motrës tonë, gruas tonë, duke ju referuar dhe duke i thonë se mbulesa ite është simbol i ndershmërisë. Vëlledhe të ndershëm, Allahu Azza wa Jall na rëfen për babën e njerëzimit i cili u kriju në gjennetin Allahut. Ku Allahu Azza wa Jall me dëshiren e ti deshti që Ademin a.s. babën e njerëzimit të sprovonë. Dhe Allahu Azza wa Jall Ademit ja tërheqi vareqen, siç na tërheqi vareqen dhe neve, nga se kemi një armik të përbetuar i cili nuk dorëzohet asnjëherë. Ai është shejtani i mallkuar. Dhe Allahu Azza wa Jall na tregon se si shejtani e mashtroi Ademin alayhis salam. Dhe e boni që ta thën urdhin Allahut të ti. Dhe Ademi a.s. nuk jo bind të i tonit aq let. Mirë po Ademi a.s. nuk beson të se ka mundësi një krijesë Allahut të betohet në Allahun Azza wa Jall rajshë. Nuk arë shejtani që ti thot Ademi a.s. Provoje që të hajsh prej kësa i peme e të fitosh hidrimin Allahut tanë. Mirë po shejtani ju drejtu Ademit dhe i tha, ma në hakuma rabbukuma anhadhi shëgjala, illa entekuna. Tha Allahu Azza wa Jall nuk ju ka ndalu që të hani prej kësa i peme. Për posë për një arsie, që mos të jeni gjithmonë në gjennetin Allah, mos të jeni të përjetëshëm në gjennetin Allah, dhe u betu në Allahun Azza wa Jall dhe mashtëroj shejtanin, Allahu Azza wa Jall në tregon pasojët e thirjes e urdhit Allah, që thot pasi që ngranën prej kësa i peme filluan, që ti zbulohen trupat e atë trupi Ademit dhe Havës. Nxituan ata që ti mbulojnë vendet e torshme të tyre dhe u penduan Allahut Azza wa Jall dhe Allahu e pranoj pendimin e tyre, i zbriti në tokë me caktimin e ti e pastaj Allahu Azza wa Jall
me rahmetin dhe mirësin e ti në tregoj dhe tha, ja bëni Adem, ka denzelna alejkum libasen ju ari se u atikum u arisha, u alibasut të kua dhalike khajir. O bita Ademit, unë jam a i cili e pranoa pendimin e babës të uaj. Pra ju pruna këtë të njën këtë tokë që të jetoni, me afat të caktuar, dhe nuk ju lasht të gjëveshur në këtë tokë. Mirë boja zbita nga që eli petë ka që jam blon, pjesët e të përshme dhe ju zbukoron. Zbukorimi mama dhe shtoru leo të ndërshëm ashtë, ku thotë Allahu Azza wa Jall, wa libasu të kua dhalike khajrë. Petëka dhe vëqëmaris është ma e mirë. Petëka dhe vëqëmaris abdo dhe thotë, ajo grua e cila mbulohet për ta përfil urdhin e Zotit të vetë. Ajo që mbulohet me bingje në Allahun e në Allahun Azza wa Jall, dhe për që bind urdhit të Zotit të vetë. Ajo që mbulohet që është rezultat i dhe vëqëmaris, kja sinimi dhe qëllimi i mbulesës dhe ledhët të ndërsh. Mbulon trupin e saj me petka të zbritur nga që eli, dhe mbulon dhe stolis, zemrën e saj me devatëshmëri dhe iman. Këta distoli janë ata më të vlerëshme të këllahu Azza wa Jall. Dhe Allahu Azza wa Jall në i të rejgjë vë rejgjën dhe thot, ja bëni Adem, la jeftinën në kumë shëjtanë. Keni kujdes që mos t'ju afëroa shejtanit, apo t'i apni dirë të shejtanit, që sërisht t'ju vene shejtanit dhe t'ju mahnit dhe t'ju mashtroj e si që i mashtroj print të juaj, që gjë zbulon pjesët e turshme t'ju aja, e pas taj do t'u privoni nga gjenneti Allah, si që u largua nga rahmeti dhe nga gjenneti Allah, Ademi a.s. që zbriti në tokë. Pra dhe dhe të ndërshëm, Ademi baba njerëzimit zripi nga gjenneti Allah, për çka këse harroj dhe u manipulua nga shejtani, dhe Allahu Azza wa Jall sërish në i dhe rastin, që ne ti tregojmë Allah, se ne jemi të insistuas që të jemi banor të gjennetit, për ata let kujdesat femra për mbulimin e trupit të saj. Për çka këse kjo astolia që Allahu Azza wa Jall e ka stolis femnën muslimane, mirë për përfat të keq, në tregon dhe në paralajmëron dhe në të rejqë këve rejqë. Për nga meri Allahu që do të ndodhe në akiri zaman, që do të ndodhe disa njerës, disa gra, që do të lakuritzohen dhe do të zbulohen, dhe nuk do t'i përfilin urdhët e Allahu Azza wa Jall. Do t'i lon urdhët e Allahut pas shpinës e tyre. E këtorun a Zotë thot për jomeri Allahut, koron gjitha në që el, tha i posh di loj njerës që janë banor të zjarit, edhe pse sini Muhammedit sallallalli sellem si pat pa në zamonin e ti. Njeri nga këto loja do leo të ndërshëm thot për jomeri Allahut, nise unë kesi jetun në arijet, gra të veshurat të gjveshurat, si pas tire të veshura, si pas Kurani Karimit të gjëveshura, gra të veshura me begatit e Allah, të gjëveshura për nga falemderimi, ma ilato në momi ilat, që kanë lajthit nga rruga Allah, dhe përpichen që ti lajthitin dhe të qërë, me shkoj dhe femra ti largojnë nga rruga Allah, thot për jameri Allah, edhe do të vëreni në akiri zeman, që kokat dhe topuzat e kokave të tyre do t'i bojnë si gungat e devës, thot për nga meri Allahut, s'kan për të hinë në gjennet. S'kan për të hinë në gjennet. E do të privohen jo vetëm nga gjennet, po do të privohen nga eroma e gjennetit. Ko thot për nga meri Allahut, se larkësia eroma së gjennetit nga ato gra, për deri sa nuk juk pëndohen të këllau, për deri sa nuk e përfilin urdhin Allahut, thot a 400 vite largë gjennetit Allahut, gratët cilat nuk i përfilin urdhët e Allahut, Azza wa Jall. Transmetoni ma Mahmedin musnedin e ti,
që e ka konsideru këtë hadith Imam Ahmed Shakir, hadithi vërtet, thot dhe akiri si në zaman do t'i shifni disa bura që do t'hipin në një sen që i përngjon shalës e devës. Do t'hipin automjete dhe do t'shkojnë deri të dirë të gjamiës. Pra kënë kuptohen se këta njerëzi janë në mazli. Mirë po e kanë një beon e runa zëtë, që Allahu Azze o Gjellë mos në banë nga ato. Tha shkojnë me mjetë deri të dirë të gjamiës, pra i për i vërgjigjen Allahu Azze o Gjellë në namaz. Mirë po ku e kanë belon dhe problemin, ata nuk e kujdesen që ta shpëtojnë familjen e tyre nga zjarmi gjenemit. Tha grati kanë të veshura, të gjveshura, të veshura, të gjveshura. Pejgamberi Allahut e tha një fjalë që është shumë e rëndë që të thua dhe vlejdo të ndërshëm, mirë po ne jena emanet gji që ta kupton ajo gëru, ajo non dhe ajo bi, që ta kupton rrezikun e gjengjes saj, që thot pejgamberi Allahut mallkoni ato se janë të mallkuar. Motër e ndërshëm, si ke mundësi që ti të ekzistojsh dhe të jetojsh ende në gjengje, kurse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka mallku gratë të veshura, të gjveshura, të cilat nuk i përfillin urdhat e Zotit të ti, urdhat e Allahut Azza wa Jalla më kambën në përkam. Pra deri sa pejgamberi Allahu na tregoi dhe tha gratë më të këqija në sipërfaqen e tokës, ajo e cila pretendon dhe thot se unë e kam zemrën e bardhë, unë e kam zemrën e mirë, mirë po këtë e përgënjeshtron pejgamberi Allahut që thot se në organizmin e njeriut është një organ, nëse ai rregullohet, pra nëse ai është i mirë dhe gjimtirët do të jenë të mira. Pra nëse në gjimtira ke probleme, në veprime dhe në fjalor ke probleme, ti vullai dashur ke probleme sfillimisht me zemrën tone, ke probleme me imanin tanë, ke probleme me besimin tanë, ke probleme me përkushtimin tanë, ndërsa shiqoj modelet të cilat motra muslimane duhet i ketë simbole, so asaude, bashkëshortja pejgamberit Allahut pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo drejtuan Saudës dhe i than pse s'po shkon në haç apo në umra që të kryesh haçin dhe umran si shpo e krin motrat tuaja. Ndë një në vlezër musliman, se si u përgjith bashkëshortja pejgamberit Allahut, ajo e ndërshme e cila erun të nderin e saj, ajo që e përfil të urdhin e sa, urdhin e Allahut Azza wa Jall, urdhin e Zotit të saj, jo përgjith dhe tha haqin dhe umrën e kam kri, ndërsa jam duke e përfil urdhin e Zotit tem, ku Allahu ka thonë Kuran i Kerim, wa karne fi bujutikun, që ndëroni në shtëpit e juaja. A dini vlezër se Sauda nuk ka dolë më prej shtëpis, si shtrasmeton transmituasi vetëm me kufom e vdekur. Pra e ka ruin derin e saj, ka qëndëru në shtëpin e saj, nga se e ka dosht Allahun e vetë dhe e ka dosht gjennetin Allahut Azza wa Jall. Ata Ibni Ebi Rëdhah transmiton u lehët të ndërshëm, këndë ndërën e këtë njarje të quditshme, që transmiton dhe thot e takova Abdullah Ibn Abbasin. Abdullah Ibn Abbasin më drejtua dhe më tha, ja ata, a ke dëshirë të njoftoj të tregoj për një gru prej grave gjennetit, tha e cila hec mbi tokë, e cila në shëqëron në Medine. Ata Ibn Ebi Rëdhah tha më trego, tha peshe që të gruja në plak, zeshkone, ngone për nga merit Allahut. Kjo gru e kisht një problem, kjo e kisht një smunje, që sot në kësaj smunje i pëthojmë epilepsi. Erte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe i thaja Rasulallah, gankohem nga epilepsia, e humbi vetdijen, a ban që të lutësh për mua që Allahu Azza wa Jall të më shëroje. Tha pejgamberi Allahu, tha nëse dëshiron, tha unë do të bëj dua, edhe Allahu do të shëron, ama nëse dëshiron, ban sabër dhe kije gjennet. Artikoj dhe Allahu të në shishtrejt, në vesht e grave të sahabëve,
Neve greve është e grave të muslimanve. Gjenneti Allahut ishte i lartë. Gjenneti Allahut ishte i shtrejt. Nga se ishte vend i përjetëshëm, vend i dëfrimit, vend i vend i mirësive. Për këtë arsye tha jo, tha do të bëj sabër, do të bëj durim, edhe inshallah shpërblena me gjennet. Vetëm e kam një ankesë. A dini vlezër çfarë ankese? Kish kjo gru dhe kish çfarë derdi, që së mund të të bëj sabër dhe durim. Tha kur pe upive dijen, tha po më zbulohet të rupi, tha bandoa që Allah mos më zbulon trupin edhe ku ta upive dijen. E kish torp që edhe kur thanve dije mos të zbulohet. Pejgamberi Allah të lutë dhe kur e upke vedije nuk o zbulon të. Pejgamberi Allah të përgëzoj me gjennet. Pra motër e ndërshme, nëse ti e përfil urdhin e Zotit tanë, do ti përngjash kaj gruje që e si për faqen e tokës e përgëzuar me gjennetin Allah. Jo e të mka gjuleo të ndërshëm, na tregon një thirësi qili thot ishtë në Bangladesh, edhe u takova me di pleç të cilet ishin në moshën e thyrë, derisa gruja e ti ishte verberu, e pas ta i ki vendosit që ta dërgon këtë gru të mjeku, që ta operon si, që ti operon si të saj. Mirë pa jo nuk, pre, nuk pranon të, që të shkon të zbulon ftyrën e saj, para një mjeki që sësh adaptu, që të zbulon një pjesë të trupit të saj, para burrëve të huaj. Erdo në gjallar dhe e bindë dhe thënë të këtë gjendje të lejohet, qajti kjo gru me këka zemra e saj, e pas taj u operua, pasi që operua, tha pashallah, mu pasko mus, mu pasko në diarësie, kishtë mama e dashur ka qenë për mu, që të jem e verëbër deri sa të vdes, se sa të zbuloj ftyrën time, pranë burrave të huaj, mirë po, shumë e du Kur'ani Kerimin, edhe së muj të jetoj palecu Kur'an, edhe dita nga jo, kam dëshirë që ti del haku të barit tem dhe fëmive të mi, që ti bajismet atyre, se për ndryshe kjo gru, nuk ishtë pranu që të operohet. Leo të ndërshëm, kjo ka qenë derti dhe gojla e bijave të muslimanve, kjo është Fatimja bija Muhammedit, sallallahu alaihi sallam, e cila jetonte në Medine, ishte vajzë pejgamberit Allahut, nuk thashet e Allahu azza wa jall, unë e jam e garantuar, se unë jam bija Muhammedit, sallallahu alaihi sallam, mirë po e kish një dert, e kish një breng, e kish një mërzi, e dini cilë ishte mërzije Fatimës, Fatimja e parashtroj dhe e paraqiti, këtë dert dhe këtë gajle, para Esmas dhe tha, o Esmas tha na, arabët tha e kemi një zakon një të mirë, cilin zakon, tha na kur i përcelmi gjenazat, i përcelmi me qefin, mirë po nuk e mbulojmë gjenazën, kështo që unë kur vdes një dit, kam turp që njerëzit kanë me ma pa në fizionomin e trupit tim, dhe nuk e di si jabaj atë dit kur vdes, atë dit kur nuk shkun lapsi, Fatimja brengosët dhe thot, si qkojte Allahu azze o gjell, ndërsa trupin e bijës Muhammedit sallallahu alaihi sallam, e kanë pa burat më të ndershme që kanë eci për faqën e tokës. Esmaja tha unë e kam pa një Etiopi një adet, dhe kje adet me ndoj se ashtë i mirë. Tha qka ke pa, tha ato kër i voros shin grat, tha në ishin thu prambi ku fome, gratë kër i vorosin, thë në ishin thu prambi ku thonë, në ishin kranën bita, pas të e qitëshin një qefin, e ma qaj një qitëshin një qarshaf, dhe nuk u vëren të trupi gruas, kër e shishmi pi largë e dishmi se, e vde kura është grua, thë alhamdurillah që ma i ke këtë breng, talo e manet, jo jes ma, nëse vdes dhe i e gjallë, ti të mlojsh, ti të më qefinosh dhe ti të më pregatitsh se burët e huaj mos të më shofin fizionomin e trupit tim. Kja është Aisha o përgruja nona e muslimanve, bashkëshorte e pejgamberit Allahu, e cila thënde pasi u voros pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u voros të shtëpinë e Aishës, Aisha flinte dhe jekte, i hekte të eshat kur binte me fletë, pas da ju voros dhe Ebubekri,
Tha i në dhomë, o me ndova dhe thash, kja burri jem dhe kja baba jem, piki teshe dhe përflem. Pastaj Omeri tha kur u vëros, prej asaj dite, Ajshe nuk i ka hek, teshen, mulesen, edhe kur ka fjet, nga se jam tërpru nga Omeri, a Omeri njeri e banqip. Pra leo të ndërshëm u tërpru Ajshe nga të vdekurit, ndërse ne nuk tërpëromi nga të gjallit, lusim Allahun Azogjel, që Allahu Azogjel mbulesën të dashuron në zemrat e bijave tona. Lusim Allahun Azogjel, që Allahu t'i ndëron grat tona me mbules, nga se mbulesa për grat tona, vlero të ndërshëm, anje loj gjihadit, që afroat dhe lartësot, të ka Allahu Azogjel, dhe nga është ajo grue cila mbulohet këtë dunja, dhe për fil urdhire për nga merit Allahot, do tjetë me karavonin që i paraprin, që i prin nonat e besimtarve, dhe i paraprin bijat e për nga merve të Allahot. Allahu Azogjel i bovë gratë tona, i motrat tona, nonat tona, që nditën e kiametit, i bashkan gjitën këti karavonit, pasi ju kanë bashkan gjitë dhe këtë dunja, wa kulu kavli hadha, wa staghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina wa ba'd. Pra u leo të ndërshëm, mbulesa nuk është adet apo zakon apo tradit. Mbulesa u leo të ndërshëm është ibadet. Ai që morë përsi për që ti urnën bijat e muslimanve dhe gratë e muslimanve. Ishë Allahu Azogjel që obligoj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ndë gjoni këtë fjalë të mrekullueshme që Allahu Azogjel ja zbriti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: Ja ju en nebi, o ti dërguari Allahu, o ti pejgamberi Allahu, Allahu Azogjel të ngarkon me një detir, qela kjo detir, detira ma e famshme, ma e ndershme. Le të ndëgjon këtë fjalë çdo besimtare që e donë Allahun dhe pejgamberin Allahun. Allahu Azogjel e urnoi pejgamberin Allahun që pejgamberi ato që i përgjigjen pejgamberit Allahun të jenë ditën e kiametit, të jetë pejgamberi Allahun dëshmitar për to, që pejgamberi Allahun e urnoi që të urnon gratë e tij së pari, bijat e tij dhe gratë e muslimanve që të mbulojnë të rupin e tyre. Pejgamberi Allahut është ai cili urnoi. Pejgamberi Allahut është ai cili nxiti dhe mësoi. Pejgamberi Allahut është ai cili tha se gjithë kanë për të hyrë në xhennet vetëm ai që s'don. Tha ja Rasulullah, a ka dikush që se don xhennetin Allahut? Tha ai që nuk i përgjigjet, që nuk më përgjigjet të mua, është ai rebeluar ndaj pejgamberit Allahut, është i rebeluar dhe në xhennetit Allahut. Pra leo të ndërshëm, Allahu Azogjel i urnon ai që urnoj namazin, ai që urnoj që falmi namaz, ai që na urnoj të agjeroj, ai që na urnoj që të japin zekat, ai që na urnoj të krim haxhin, i njëjti është ai cili na urnoj dhe të mbulohet. Pa mbulesa i të në kokën tonë, ku ta qirtë me pregatit të dilë pe shtëpis, dije se ti je një badet, dhe një badet ma madhështor, ko ti me ketë i badet që nuk e ruan vetëm derin tanë, nuk e ruan vetëm vetën tonë, nuk e ruan vetëm të rupin tanë, po ti në i ruan edhe gjelmoshat e rinë të cilët që ndrojnë në rrugë. Nga se pejgamberi Allahut ka thonë shiqimi është zina, eruna Zot nëse bohash se bep ti që del dhe njerëzit të shiqojnë, bohash se bep që ti mbish mëkatët edhe atinve që të shiqojnë. Pa ta thonë të Imam Shatibiu, i lumi ai që vdes dhe me vdekjen e ati vdesi dhe gjunat e ti. Lumi ai që vdes që me vdekjen e ti vdesi dhe gjunat e ti. Mjeri ai që vdes e mëkatët dhe gjunat trashigohen dhe pas ati. Ajo nane cila nuk është mbulu, a nuk është model i fëmijëve të saj, a nuk është model i vajzave të saj, që dhe pas vdekjes së saj runa Zot i shkojnë gjunat derisa të ekzistojnë. Ndëgjone këtë hadith që thot pejgamberi Allahut i tmerrshëm,
Hadithi pejgamberit Allahut, që Allahu Azza wa Jall të gjithi fal, përvec se ata që e publikojnë gjunajnë e vetë. Përvec se ata që e publikojnë gjunajnë e vetë. E kur të zbulojsh trupin tanë, a nuk i e që e ki publikuan gjunajnë Allahut Azza wa Jall. A nuk i e që i thua Allahut Azza wa Jall. Ja pra, ti e a i cili më ke zbukuru. Mirë po, une jam a i cili, une jam ajo e cila rebelohen dhe urdhit tanë. Qke i nati me Allahun tanë? A nuk e donë Allahun tanë? A i dhru me pejgamberin tanë? Nëse e donë Allahun, përgjith një pejgamberit Allahun. Kështu ka thonë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim. Pra ke kujdes, se ndoshta ke mundësi me vdek. Mirë po gjënohet ti e gjithashtu me ndjekën, deri sa të ekzistojnë atë gjënojë Allahun arujt. Pa ata u leo të ndërshem gjithashtu, leta din qdo fejman se cila nuk e mbulon të rupin e saj. Leta din qdo fejman se ajo apon lopat e rënimit të islamit, në vend se me qenë tull e murës murit të islamit. Ajo apon lopat në dorën e armiqve të Allahut, që ta rënojnë islamin në përmes gru rënimit të moralit të gruas, në përmes lakuricis të gruas. Për ata thama kryer ministri Britanisë së madhe me një zaman, tha për deri sa nuk ja hekmi shamin grave të muslimanve. Për deri sa nuk ja hekmi shamin grave të muslimanve, dhe me atë shami të mbulojmë Kur'anin e tyre, harone se keni mundësi me pushtuan lingjën e mesme. Për deri sa nuk ja hekmi shamin, dhe ja mbulojmë Kur'anin e tyre që nuk e lexojnë vetëm në rast vdekje, tha harone se keni mundësi me imposhtën me i usunduan muslimanët. Pra në menë se ti me qenë për kërase dhe ndimse e dinit Allahut Azza wa Jall, jeshe ndërun lopat e rënimit të dinit Allahut Azza wa Jall. E pse të gjelozojnë dhe pse të ndalojnë? Të ndalojnë se të gjelozojnë nga se vledhët të ndershëm për fat të keqë. Ata të cilët e ndalojnë shamien, ata nuk i kanë gratë me shamien shtëpit e tyre. Për çka këse, ti e ajo e cila e përfil urdhin e burrit tanë, ti e që e ruan derin e burrit tanë, ti e ajo e ndershme në shtëpin tanë, ti e që e përfil urdhin e zotit tanë, e qërë gjolozojnë për çka këse këtë nuk e posedojnë. Patë, manira me e mirë o leo të ndershme, që t'ja kthejmë atinve të cilët na i luftojnë shamin apo mbulesën, a jo vetëm tëmë kur mbulojmë në mshkrimë. Këto janë shumë të rëndomta, mirë po ne do të morëm iniciativë, ledhët të ndërshëm në veçan ti gjini efemërore, që gjdë njona prej asaj të bëhat se vetë për mbulesën e njonjës e qetrës. Pra kjo është ajo e cila e sfidon, kjo është ajo e cila e mlefosë, kjo është ajo e cila i natos ata të cilët janë alergjik ndaj kësaj mbulese dhe nga i kësaj petke. Pra ne i bojmë selam prej këti mimberi me këtë datë. Sot një më të mod inshallah, atë sot e mbuluara janë Kosovë do të difishohen inshallah. Për këtë arsye sot e kam kuptu dhe o të ndërshëm, apo të them saktësisht këta dit e kam kuptu që ka thonë për jomeri Allah, se islami ka me dëpërtu, ku ka dëpërtu dita dhe nata. Ska me lonë Allah, Azza wa Jall, shtëpi e ndërtuar me dullah, apo qadër pa dëpërtu islami. Ja Rasulullah, kush janë bartët e islamit? A janë vetëm muslimanët? A janë muslimanët e do të shkërejt, të cilët benzi se ngrejnë kokën e tyre? A janë muslimanët që të da bartin këtë fe? Tha do të jenë armiq të fesë. E anë ata që nuk e dojnë këtë fe, ata e ngritin zonin, ata flasin për shamin media, që neve nuk në mundësohet që të dalmi në to, ata flasin për ta, mirë po arrojnë se islami, ashtë si kur topi i gomas, së herë që të goditët të ma shumë, ajo ngritët dhe ma shumë, para do leo të ndërshëm, thot për omeri Allah, barësit e islami që janë, ata që e islamofobët, ata që e luftojnë këtë fe, dhe ata që e përkërojnë këtë fe, ata që krenohen me këtë fe, dhe ata që nuk e dojnë këtë fe. E në fund, thot për omeri Allah, Allahu Azza wa Jall kam i krenu musliman,
dhe Allahu kam impost armik të islamit, lusim Allahun azdojgjel që mos të jemi ne në safin e tyre, e ajo grua e cila ende mendon se ati përgjigjem zotit tem, a të mbulon, a jo nuk më mos të mbulon, le të din se të gjithë që cilët e ofendojnë në për media, kjo është pjesë e atinve, nga se thotë Allahu azdojgjel, wala tërkenu ilan ledhine dhalemu, mos anoni të zullum qartë, ato janë zullum qartë të cilët tentojnë që e keqa të përhapën shëqrin e muslimanve. Për ata, nëse ti nuk vendos që të mbulosh, apo ke turp që të mbulosh, apo një ti frigë se po për të përqeshin qertë, dije se je e runa zotë në safin e tyre, je për krasht, je ke për krashe e atyruve të cilën e kanë fushatën për të rënun derin tanë, për ata nëzito që ti përgjigjesh zotit tanë, që ti përgjigjesh për nga meri tanë, që ta gëzojsh Allahun tanë dhe të rrujsh në derin tanë, që ta fitoj gjennetin Allahut azdojgjel, që si një skapa dhe eshi s'kanë dëgju dhe s'munet për më parëfetiru, për atë që Allahut e ka përgatit për ti, wa akullu kom li hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alemin, wa qimu salam.